tutta perché ho voglia di far festa, se non importa il trucco, la bellezza in testa. Abbiamo visto il cielo piangerci addosso, perciò balliamo ora che il sole è nostro. Voglio una musica che mi ricorda l'Africa, all'improvviso tutto il mondo cambia pagina. Innamorarsi con la luna nel mare, partire e tornare senza sapere quando, andata senza ritorno, ti seguirei fino in capo al mondo, all'ultimo secondo. Volerei da te, da Milano fino ad Hong Kong, passando da Londra, da Roma fino a Bangkok, cercando te. Lavora almeno per un po', la vita costa meno, trasferiamoci a Bangkok, dove la metropoli incontra i tropici e tra le luci diventiamo quasi microscopici. Abbassa i finestrini, voglia il vento in faccia, alza il volume della traccia, torneremo a casa quando il sole sorge. Questa vita ci sconvolge senza sapere quando, andata senza ritorno, ti seguirei fino in capo al mondo, all'ultimo secondo. Volerei da te, da Milano, passando da Londra, da Roma fino a Bangkok, cercando te. Në 4 stinët edhe në këtë të shtunë, në Radio Televizionin Shqiptar, e hapëm së bashku me orkestrën me një këngë e cila na kujton diellin, na kujton ritmin, sepse edhe e ftuara jone parë kësaj mbrëmje është një vajzë plot diell, një moderatore e cila ka spikatur gjithmonë për stil dhe veçanti. Zonja dhe zotrin, Kiara Tito. Mirëmbrëma Kiara. Mirëmbrëma. Mirëse Shumë kënaqësi të kemi sot mes nesh, dhe që na ndryshove pak të ritmin e muzikës edhe na solle në këto alegri, solle me alegri, po si mund të ishte ndryshe? Kiara është vetë si një rrezë dielli. Kënaqësia është e gjitha e imja. Jeni dy personazhe shumë të dashur për mua, por edhe për publikun. Shumë faleminderit. Sepse na ndodh shpesh që asim njerëz që takojmë nga bota e televizionit, por nuk kanë atë lloj pozitiviteti që kanë edhe në jetë reale. Ai rëmbeu zemrën tani me fjalë të mira dhe nuk duhet ta ngacmojmë shumë gjatë intervistës. Sa kuptova. Tash jam rreze dielli, kështu që do të sjell vetëm pozitivitet. E hapën në fakt me një këngë që na kujton Italinë, sepse Italia është edhe një nga vendet që kemi të përbashkëta unë dhe ti. Ndaj edhe ishte një lloj dedikimi, plus që na kujton pak edhe udhëtimet nga Roma në Bangkok, nga Milano në Hong Kong. Këngën se zërin pastaj nuk e kemi të përbashkët. Do kisha pas shumë dëshirë të këndoja si ti. Me muzikën fare. Kam vesh muzike, po nuk kam z. Mund ta ushtroj? S'ka që kemi gjithë verën përpara, do të kemi kohë sa të fillojmë. Me dysh Marcelën avash avash mund të fillosh lajmet. Faktikisht po, këngët më lidhen shumë, më kujtuan shumë periudhën që jetoja në Itali, edhe pse mbaj me vete akoma Italinë, duke i dëgjuar shpeshherë këngët italiane. Jemi në stinën e verës në fakt. Jemi të dyja sot plot lule. Nuk e kishim bërë Kastile, po që në kemi kombinuar të dyja bashkë. Faktikisht po. Po në të vërtet për Kiarën, çfarë sezoni është kjo? Çfarë stine është kjo? Verë, për mua është verë gjithnjë, sepse mundohem gjithmonë që të shoh anën pozitive të gjërave, edhe kur kam shumë ngarkesë në punë, edhe kur diçka shkon keq, mundohem ta shoh nga ana pozitive. Se the bën ftohtë për jashtë se s'më pëlqeu? Bën ftohtë. Je, domethënë, çfarë do të nën kuptosh me këtë bën ftohtë se pisku më. Edhe kur gjërat nuk shkojnë ashtu siç duan. Ah, okay, kuptova. Ishte pak me kuptim të thellë. E kuptova. Ishte me kuptim të thellë. Mirë, ne do të përpiqemi të njohim sa më shumë sot, do të shpresonim shumë që të ishe e sinqertë. Megjithatë, ne në rubrikën e parë do të jemi me 4 lokacione, 4 vende ku ti do të ndash jo vetëm me ne, por me të gjithë publikun. Kështu që do të shkojmë me lokacionin e parë, shohim se çfarë do të zbulosh për ne sot.
Dhe kisha të drejtë që na udhëtohet, që na shkohet në një vend të bukur, të izoluar. Na ka marrë kaq shumë malli për pushime, t'i shijojmë një herë të lirshëm, edhe pas pandemisë kemi patur probleme edhe me pjesën që nuk shkojmë dot diku sepse nuk e shijojmë dot ashtu siç duhet. Por jam një person që i dashuroj udhëtimet. Dhe nëse ka një gjë, një shije të keqe që më ka lënë kjo pandemia, është vetëm fakti që s'kemi udhëtuar lirshëm, që s'kam shkuar në plazh, sepse plazhi është vendi i vetëm ku unë qetësohem plotësisht. Është i vetmi vend që mua më heq të gjithë stresin. Të pëlqejnë këto plazhe të zhurmshme, me shoqëri, me parti të mëdha, apo je tip kështu romantiku si ky plazh që na ke sugjeruar? Do preferoja këtë plazhin këtu me një person të dashur. Që nuk e kam për momentin. Po, është gjë që na thënë se ngjesh të na shkojmë ndër për keq. E kështu atëherë, plazhet në Shqipëri gjithsesi kanë edhe vende pak më të izoluara, nuk janë bërë fatmirësisht vështirë të gjenden. Po, edhe këtë sezon ne shohim që është goxha popullor, sidomos jugu i Shqipërisë. Mirë, shkojmë në një tjetër vend, një tjetër lokacion që Kiara ka dëshirë ta ndajë me ne, si një nga vendet e rëndësishme për të. Shtëpia. Një tjetër vend ku unë relaksohem totalisht është shtëpia. Më pëlqen faktikisht njerëzit kanë krijuar këtë përshtypjen të vajzave të televizionit që pëlqejnë që pjesën më të madhe të kohës ta kalojnë duke dalë ose duke u ekspozuar. Faktikisht unë jam një person që jam pak i mbyllur, i rezervuar dhe më pëlqejnë më shumë këto darkat në shtëpi, duke pirë një gotë verë dhe duke parë një film, se sa të dalë dhe të arbojmë të kërcetit. Imagino të kështë dhe i verë të mirë pasaj se si shkon të arka. Imagino. Po, kështu ke qenë gjithmonë, apo duke... Kështu kam qenë gjithmonë. Normalisht dhe pjesa televizionit më ka bërë që të rezervojmë pak më shumë, po nuk ka lidhje kjo pjesë, më mendoj që i njëri karakterin e ndërtonë edhe për para se të filloj një punë në televizion, apo për para... Dhe nuk mund ndryshoj gjatë rrugës. Lind ashtu njëri ju, lind i rezervuar, lind me dëshirën për të shijuar gjërat në privatësi. Dhe shtëpia në fakt është një vënd që ti e ndanë edhe me familjen, apo je vetëm? Unë jetoj vetëm, faktikisht, edhe pjesën më të madhe të kohës, ftoj mikeshat e mia, se dhe vetëmia në njerë nuk është se... Një ka limit. Ka një limit, do me thënë, po më pëlqejnë shumë ato darkat, duke parë seriale, duke pirë një gotë verë. Pra ti Kiara je bërë pavarur tashmë, jeton e ndarë nga familja, në kuptimin një ke dalë... Kam disa vite faktikisht që jetoj vetëm, diku tek 5 vite. Jam kurios, sepse është pa... Për shoqëri shqiptare është pak e vështirë për të kuptuar se si një vajzë ikën nga shtëpia për jetuar vetëm. Dhe zakonisht në shumicën e rasteve paraqyrohet nga familjarë që pse do gocat i ikin, nuk është mirë me ne, jo kështu po ashtu. Si e kanë pritur prindet e tu ftesën për të shkëputur? Ata faktikisht kanë qenë të parë që më kanë shtyrë që të kthehem në Shqipëri, sepse prindet e mi jetojnë në Itali. Sepse vetëm në këtë mënyrë mund të ndiqja ëndrrën time, që ishte të punoja në televizion. Në Itali është shumë e vështirë që të krijosh, nuk po them se në televizion mund të marrësh pjesë, po të krijosh atë lloj statusi që unë kam këtu, nuk mund ta bëja dot atje. Ja kuptoj. Do të thënë më mirë i pari i fshatit se i fundi i qytetit. E kanë thënë fiks. Kështu që ata kanë qenë mbështetësit e mi kryesor dhe kanë thënë ktheu. Ti e gocë që punon, gocë që ja del vetë, kështu që vazhdo. Dhe kam bërë mirë, sepse ke gjetur suksesin. Bravo. Tani, nga një ambjent, si që është ai i shtëpis, pak me rezervuar, të themi më i qetë, ne shojmë tu një lounge bar. Një lounge, po. Tani, pas gjithë kësaj privatsis, duhet edhe në një ditë ndryshe. Dhe kjo është nga ato ditët e mija ndryshe, ku unë dalë me dy shoqe, prapë rezervuar disi, dalë edhe shioj një... Nuk përzije një kur kështu me shoqe dhe shokë, dhe më dhe në quna goca, vetëm me shoqe. Po tani... Edhe përzije mi varët. Por më pëlqejnë shumë këto lounge-et që më kujtojnë Milanon që janë me taracë, jashtë, që është verë, që është qeta, muzika e bukur në sfondë. Kjo është një nga vëndet që mua më pëlqen më shumë. Dhe që nuk ka gjithësi atë zhurmën e klabeve të mdhaja. E klabeve të mdhaja, po. Të vëndeve ku kërcehet. Dhe kemi edhe një tjetër location, një tjetër vënd. Në fakt, tu shkojmë drejt natyrës, ashtu si qështë edhe plajji. Këtu jemi në mes të dëborës, këtu është ftoqë. Stin dimri këtu.
Stina e dimrit, faktikisht i përket ditë lindjes time, sepse kam lindur në mes të janarit. Ka qenë një ftoht, atë madje ka rënë edhe borë, mbaj mend në momentin që un kam lindur, kështu që pushimet e dimrit gjithmonë kam dëshirë që t'i kaloj në mal, me oxhak, me një gotë verë. Ose me pishin në rast se mund të ketë. Ka raste po, ka raste për shumë gjatë verës, si them as sikur të ishte dimër, kur të mbyt ajo vapa e madhe korrikut e gushtit, thua sikur të ishte edhe një herë dimër. Paktën nuk djersit, nuk të duhet të lahesh 3-4 herë ditës, do të jesh e pastër e kuruar. Qara, kur themi, kur flasim për stinën e dimrit, dhe nëse ne kuptojmë edhe në një fakt të lidhur me ndjenjat, me sentimentat ose me një periudhë ndoshta edhe pak më skomode, nuk them të trisht. Nëse ti do të cilësoje një stin dimri, cila ka qenë me vërtet një periudhë dimri për ty? Flas në jetën tënde, një diçka që ti e mban mend si një periudhë jo shumë me diell. Një periudhë e vështirë. Faktikisht ka qenë vitin e kaluar, kur përveç disa problemeve personale të miat, ndodhen disa gjëra. Kryesoria ka qenë pjesa e projektit tim, që unë duhet ta nisja që vitin e kaluar. Kisha bërë gati audicionet, ishim duke bërë gati dhe projektin për studion, ishin gati pothuajse të gjitha. Dhe vjen pandemia, 11 marsi. Më mbaj mend me datën. Po. Mbaj mend ditën që u shtyn gjërat, edhe ai projekt u shtyn një vit faktikisht derisa u realizua. Dhe ka qenë një periudhë e errët sepse mendova që nuk do ndryshonin më gjërat. E humba momentin tim dhe nuk do ta realizoj dot më kurrë atë dëshirë që un kam pasur. Nuk kupton që mund ta kesh përjetuar edhe psikologjikisht. E kam përjetuar keq psikologjikisht, po. Sigurisht si të gjithë ne. Me thënë ndalesa në punë edhe të projekteve. Nuk, jam një person që nuk rri dot pa punuar, nuk rri dot. Më pëlqen ajo darka në shtëpi, po ditën dua ta kaloj jashtë dhe duke punuar. Nuk më duket asnjëherë kohë e çuar dëm puna. Po mirë, falë zotit, ne tashmë u hapëm, bota po shkon një dhe projekte u krye. Po e gjeta në një mënyrë se si të punoja nga shtëpia. Hapa një biznes me rroba. Vërtet? Dhe fillova me shitjet online, po. Po shumë mirë. Kjo është një ide. Të bësh shumë. Që dola pak nga ajo periudha e errët. Të paktën u angazhove disi, po ishte edhe një lloj mënyre për të mbajtur gjallë edhe ekonominë, sepse sigurisht ajo do pjesën e saj. Në këtë emision në fakt kemi të shumë dëshirë që të njemi edhe me emrat. Të gjithë nga ne kemi emra të rëndësishëm në jetë, ndoshta për të cilët jemi mirënjohës, që i kemi ata që na kanë shoqëruar në momentet vështira të mira të jetës, por që janë të rëndësishme, kanë një rol kryesor. Dhe nisim me emrin e parë të Kiarës, lexojmë Blerta. Po. Kush është Blerta? Blerta është mami im. Është personi më i rëndësishëm i jetës time. Nuk e ndaj dot mamin me babin, po këtë herë po e bëjmë një përjashtim. Një përjashtim. Është personi që më kritikon më së shumti. Është ai person që unë grindem më së shumti, por është personi që dua më së shumti. A flet shpesh me mamin, se përsa kohë jetoni në distancë? Po, flasim shpesh. Ajo mërzitet në njerë se ka ditë që më merë puna dhe nuk. Jo se nuk kujtojmë për mamin, po nuk kujtojmë që t'i bie telefonit. Dhe aty pastaj mërzitet. Shkojmë me emrin e radhës, shohim se kush tjetër do të jetë i rëndësishëm për Kiarën. Ky është babi. Babi pastaj është, domethënë un jam një kopje e babit, si nga pjesa e karakterit, si nga pjesa e pamjes. Nuk i kam lënë asgjë. Dhe mami prandaj nervozohet shpeshherë sepse ka dy njerëz njësoj, me të njëjtat vese, zakone të qija, po i quaj, me të njëjtat pak a shumë tipare, po çfarë i thot babit, ma thot edhe mua, kështu që i është bërë pak si koloz zanore. I ka të gatshme. I ka të gatshme. Edhe kritikën. Ti në fakt je më e lidhur me babin apo me mamin? Pak të në pjesën e konfidencialitetit. Me babin e gjej më shumë veten kur flas. Do me thënë, më duket s'ku më kupton më shumë se sa mami. Me mamin matem pak, para se t'ja them gjërat. Babi është ai që nuk më bërtet dhe s'më ka kritikuar asnjëherë. Ju në fakt keni jetuar dhe vazhdojnë prindrit të jetojnë në Itali për një kohë gjatë. A është familje jote kështu nga këto familjet e vjetra, patriarkale, me zakone, prej shqiptarësh, a i kanë ruajtur ose jo?
Në fakt janë një mix i të vjetërve dhe i modernizimit. Të vjetërve për faktin që nuk gjejmë nga ato dashurit që të kalojnë 20 vite dhe mos mërziten duke ndonjur me njëri tjetrin. Ata të dy, edhe sot e kësaj dite, do më thënë, kanë një dashuri, një pasion me njëri tjetrin që nuk i sheh në ditët e sotme. Dhe kjo është gjëja që mua më mërzit më shumë në këto raportet që kryohen në kohët moderne. Gjithçka pak më... Gjë që kur më pyesin pse do të kryosh një lidhje me baza ose që të, e them sepse unë jam rritur në një familje që ka shumë baza dhe shumë parime dhe normalisht e tillë do jem dhe unë. Për pjesën e modernizimit janë bërë, do më thënë, kohët e fundit. I kanë ndihmuar, kam përshtypjen pak edhe në qëndrimin e Itali. Një tjetër emër, është i tretë i emër i Kiarës, është Violeta. Violeta, ose Leta, shkurt, se unë nuk i them asë njërë gjyshe, jam që e vogël i kam thritur Leta. Edhe është personi që më ka rritur, më shumë kohë kam kaluar me gjyshen, se sa me prindrit, faktikisht. Është njëriu që dua më shumë. E them me plot bindje. Dhe i bje që tjetë mami i babit apo e mamit? Mami i mamit. Mami i mamit. Ajo jeton së bashkë me familjen Italia, apo jeton në Shqipëri? Jo, jeton në Shqipëri. Gjyshja dhe gjyshi kam në një palat, do me thënë. A, i keni një palat, do me thënë gjyshja të të mbaga me pekule, i themi ne, do me thënë. Gjyshja mua më gatuan, më bënë bërek, më bënë gjitha ato gjëra që dua, vetëm gjellër atë si aha, se edhe mërzitet ajo për këtë pjesë. Po, normali, të thashtë si pas zakonit gjyshës, më rrëshet. I them do njerë që Leta ke arruar ti edhe është pak krip, nuk gudzon njeri u ti thot që se ke bërë mirë këtë, sepse direkt është në sulm, që jo po ty të pëlqenë ato restorantet, jo po ty të pëlqenë të dalësh të ash jashtë, nuk do gatimet e shtëpisë. Të ndjekin gjyshërit në çdo dalë televizive? Po, po, pa tjetër. Gjithmonë? Gjithmonë. Janë të lumtur për ty? Janë shumë të lumtur. Gjyshi, deri kur ishte ky episodi tek emisioni me veshjet popullore, nuk po e kuptonte shumë se çka po ndodhte te ai emisioni. Po kur më pa mua që u çova dhe kërceva, hodha një valle aty, pastaj ja rëmbeva zemrën. Më mori dhe tha bravo, e ke qara. Që nga emision fix për gjyshin. Po, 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 po. I përshëndesim atëre dhe dy gjyshrit e Kiarës. Përshëndesim. Dhe një emër tjetër i fundit, i cili është i rëndësishëm. Cili do të jetë emri i katërt? Jo, që nga vajzë, prapë. Migena është tezja ime, është shoqja ime më e mirë. Është personi që i merr vesh i pari të gjitha lajmet apo të gjitha gjërat që mua më ndodhin në jetë. Ditë çfarë do lloj gjëje timen. Edhe duke qenë se nuk kam një motor, kam vetëm një vllaz të vogël, dhe kam dashur gjithmonë të kem një motor. Falë Zotit, kam tezën e cila është me mua gjithmonë. Pse e ke gjithë këtë mbështetje tek tezja? Pse nuk e ke gjithë të njëtë një gjë me mamin? Duke pasur parasysh që... Po tani o Flori, ti e di që janë sa gjëra që nuk thuen mamit. Nuk t'ja thuash për shumë, pata një takim me dikë, ndodhi kështu kështu. Me sigurit të tjetë edhe në moshë të re që gjeni dhe e vetën, kam përshtypjen. Po, 10 vite diferencë kemi, po e re, normalisht. Teze, kujdes kur jep këshilla Kiarës, kujdes. Mirë, kemi kaluar një periudhë të gjatë pandemie dhe se që përmendi dhe Kiara, tha më pëlqen që të mbledhem në ambientin e shtëpisë me miq, për të pirë një gotë verë dhe për të shijuar pse jo edhe një shikimin e një filmi. Dhe shkojmë atëherë te katër filma që ka përzitur Kiara si filma që kanë pëlqyer ose kanë lënë mbres, kanë përshtypen apo jo? Ky është filmi që më ka mbajtur mbërthyer për 2 orë. E sugjeroj shumë për ata persona që shohin thriller ose horror. Ky është më shumë thriller se sa horror, po nuk e di se çka kam patur këtë fiksimin e filmave horror që e vogël, i shihja dhe kisha frikë, pastaj doja u futesha në mesin e mamit dhe babit dhe i ndaja, do me thënë, nuk flia me ta. Më tërhiqnin gjithsesi. Më tërhiqnin filmat horror, edhe kisha frikë, dhe pastaj rria pagjum. Është ai filmi që ndron disa karaktere në mos gaboj, po, është ai filmi që ndron disa, është shumë i çuditshëm, është thriller psikologjik. Dhe tani këta janë filma që ti ishe vetëm, se me që mami dhe babi është në Itali, hororët me klisha. Se duhet diku ku të fshihesh. Duhet diku ku të mbështetesh. Me shoqen tim e shoh, ajo është e fiksuar me këto filmat horror. Okej, fike dritë pastaj kur thuhet natën e mirë shoqja shkon në shtëpi, jo, si funksionon gjithë natën pa gjumë. Jo, unë flem me dritë ndezur, nuk flem me dritë ndezur.
tortur që nga këto horror, pas ke një pasion të çuditshëm. Një tjetër film që në fakt është serial, dhe është përzgjedhja e një nga, të themi, entertainment më të bukura që ka zgjedhur Kiara. Seriali që më ka shoqëruar gjithë pandeminë. Më kishin folur për Peaky Blinders, por nuk e dija që ishte aq i bukur si... Ja, unë akoma s'jam bërë mbar tash. Ka shumë sa flasin njerëzit. Direkt tash është. Të gjithë kemi parë La Casa de Papel, po jo Peaky Blinders është një nga ato që duhet. Është më i bukur Peaky Blinders për mua se sa La Casa de Papel. Është shumë telenovela spanjolle Casa de Papel. Kjo është tamam anglez, tamam njerëz. Ka që ka dhe çuna kështu të fortë. Po, është dhe ky i bukur i pastaj ky mesit që. Domethënë nuk ka qenë ky vetëm arsye kryesore që e ke parë serialin apo jo? Nuk ka qenë ky aktori kryesor. Ai ka qenë praktikisht. Pra i bie që ka gjithë historia. I bie që ti jemi tek Biondot me Siboqell, kështu i bie. Që është dhe një pak e vështirë në Shqipëri, se janë me pikatore Biondot me Siboqell. Jo, nuk janë fare tipi Biondot me Siboqell, po... Ky ishte Biondot me Siboqell. Nuk e di se një gjë. Në njërës përfundon me atë që... Nga që është aktor, nga që është aktor. Të dalin sa njërës që nuk i kështë menduar që do të pëlqenin. E vërtet. Ky është një ndërta. Mirë, shkoj me filmin e radhës, shkoj me se që fshfarë në zbulon Kiara. Edhe ky është një film në Netflix. Pieces of Woman. Pieces of Woman. Është historia e një gruaje 7 zënë, që për fatë keqë fëmija ndëron jetë. Dhe tregon gjithë historinë, gjithë luftën që kjo bën, psikologjike, mas humbjes të fëmijës, shumë interesant, është dramatik. Do thoni, ngele me këto dramë, horror, thriller, nuk e di, mos më pyes një pse, po më të rejqin shumë. Për kundrezi, na përqen që je kështu ka që... Cile ishte, të themi kështu, mësimi ose një mesajë që ti more nga këtë film? Që të shfar do lojgje që të të ndodhi edhe ajo me keqa, që ka të papritura në jetë, një femër është aq e fortë sa që arrin t'i përballoj të gjitha, në një formë ose në një tjetër. Dhe më pëlqeu mënyra se si kjo aktorja ka ruajtur nervat ose ka ato luftën psikologjike ka mposhtur. Ajo ka bërë rolin, në fakt, megjithatë shkojmë te lejkmotivi, i pandemisë, që është një film i cili ka rrëmbyer zemrat e shqiptarëve dhe jo vetëm. Tek filmi i fundit, është Mrekullia në qelinë numër 7. E ke parë në pandemija, po e? Po. Kjo është versioni korean, në fakt i ke parë versionin turka, po e? Kam parë versionin turkun. A i versionin turk? Se kishtë edhe version korean të këti filmin? Po, kjo është i pari, ma dje. Jo, nuk e kam parë këtë, kam parë versionin turk. Atë natë kam qarë aq shumë, kam argjuar gjithë fasoletat e mundshme, se jam dhe tip që prekem shumë shpejt, në më dhe një gjithë vogën të më thuash... prekem, historit voglë në tregosh, filloj më mbushën sytë me lotë. Edhe të nesërme në jam zhuar me ishin ejntur sytë, që do me thë nuk e ndjeja më fytyrë në aqë ejntur isha. Një film shumë emocionuës. Dajmë një dimendim, edhe unë që mbajmë kështu si tipi fort, qava. Për gjitha ta që duan të qajnë edhe nuk qajnë do, të shojnë këtë filmin se sigur që lotë do të didalë. Se ti mendojnë që thonë që pësis po qaj do të, pësis po e nëzirë do të këtë nervin që kam për brënda. Edhe kanë vështirë që t'i dalin lotë. Sile në format ndryshme në njarët. Duhet rinë një njabë me mua që t'i... Dërko ti ke qenë gjithmonë që e vogër këshu ka qenë ndjeshme? Po, gjithmonë shumë e ndjeshme. Tani shkojmë të 4 vese, se tani edhe vajzat e bukura kanë vese, të shkojmë tani cilat janë këtë vese. Njërë në kanë këto faktikisht janë veset që unë urejt, ose zakonet që unë urejt tek njerëzit, jo tek vetja ime. Nuk është të tje në brike? Jo, se jam dhe. Po që kemi sot kështu në? Kush po ju... E, po hada. Më bezdisin shumë njerëzit që marrin flak si shkrepse. Edhe të hasë në njërë të punosh edhe me njërës të tilë dhe duhet të kuptojnë që nuk zidin asë një lojgjë duke qënë nevrik dhe duke patur nerva dhe duke marrë flak. Gjdo gjë bëhet qetë. Pra ti e me atë variantë që numëro deri në 10, pas taj folë? Unë nuk numëroj fare se mua më shbërë zakon që ti e me qetë gjatë gjithë kohës, nuk e vrasë mëndje më fare. Po të sugjeroj e nevrikve, e kisha fjallën që numëroj, të numëroj një deri në 10, pas taj... Këtë do t'i sugjeroja, sepse nuk do zidin asë zjo dhe duke bërtitur dhe duke u nervozuar. Duhet të ri pak më shumë e Kiara në mesa duket, sepse... Se të mërsele e nevrike? Po nuk duket kështu, po... Të deri një nervë labi herë pas herë, që...
O nëne, o nëne. Një tjetër atëre vesë që ti nuk duron, është arroganca, mësa kemi kuptuar ne. Edhe kjo bën pjesë tek... Një formë karakteriale. Nevlikët, po. Arrogantët janë njerëzit që unë nuk i duaj që ti kemë parja për vetës. Për shumë, në qofë se ty në këto lonjët që deli herë pas herë darkave me shoqet, nëse të afrohet një arrogant, edhe shumë simpatik. Edhe mund të ketë simpatik arrogant. Ti do të thuash këtë që femra të rishë në njerë nga meshkujt që janë arrogant. Jo, nuk po themë, qëfar do bëje ti në këtë rast, a do... Nuk do afrohesh afare. Edhe po t'ishte si e i aktore. Edhe po t'ishte Brad Pitt, nuk e di, t'ishte më i bukuri, po që e arrogant e kam shumë bestim. Kam përshtypjen që disa herë, të pak të duke paragonuar vëndet ku kemi jetuar, gjejmë ndoshta më shumë arrogancë në Shqipëri, por kam përshtypjen që kjo arroganca është disa herë edhe fake, pra ishte është një maskim, është një lloj mënyre, një mënyrë disa herë edhe për të maskuar, ose për të mbuluar, ndonjë, si thuet, ndonjë kompleks, ose ndonjë mos besim të vetë, si mendon ti, është e vërtet? Mendoj që edhe unë e kam menduar faktikisht që mund tjetë edhe një person që ka shumë komplekse me vetën dhe duke qënë arogant, i duket vetja si kur ndjetë më lartë. Ndjetë superior. Ose të tërgojë si kur është më lartë. Këtë mendoj dhe unë. Kjo mund tjetë arogantë. Dhe këtë kam përshtimi që në bënë edhe t'japim një herë një shansë të dytë atyre që tërgojmë pak arogantës në filmin, sepse ndër një herë është edhe mbulimi i karakterës. Që t'i thua është, i të një dhe hajtë edhe një herë, po i që këtë arogantës. Shkoj me vesin e radhës, i cili është pa që dënueshëm nga Kiara. Delirantët janë tjetër loj personash që mua më... Kur thua delirant, për kë e ke fjallën? Delirant qoftë për njerëzit që arrinë diçka sa do të vogël dhe fryn e bëjnë më të madhe. Në më thënë, dalin jashtë kornizave të veta. E kam kryesisht për njerëzit e televizionit, se kam parë shpesh këtë lloj karakteristike. Arrinë diçka dhe pastaj... Dhe ka shumë në televizionë, nuk është se nuk ka. Ka jashtëzakonisht njerëz shumë më desh që... Me punë shumë të madhe, kanë arritur maja dhe vazhdojnë beten më desh, po ka dhe me shumë... Ka njërës të televizionit që janë dikushi normalisht, po edhe kur eci nuk i flasin as kujt, nuk kanë një komunikim. Edhe kjo gjë më bezdis, sepse të ke fundit janë gjithë njësojt, gjithë njërzit. Me që dollet e kjo pikë, si jeti në raport me fansat? U këthem për gjithë atyre që të shkruajnë, nuk po flasë për ata që i takonë rrugës, se tos do i flasësh? Jo, gjithë më unë i këthej për gjithë, gjithë... Ti që po qesh. Quna gota, bëhuni gati të shkruani kjarës. Ka mesaje që nuk isho do të se në Instagram dhe njerë të shkruajnë ai shumë, sa ti nuk arin të shosh të gjithë mesajet. Por jo se bëj se jam delirante, ti është nuk isho. Por kur ke ko ti i përgjigjës? Por kam ko gjithë mon përkushtohem aty një orë, i kthej përgjigje dhe... Super. Deri tani ka të reguar që nuk është një person dëmbet. Pak të në... Që i bje që tjetë edhe nga to gjërat që Kiara nuk dashka, nuk pëlqeka. Nuk më pëlqejnë njerëzit që kalojnë kohën duke u ankuar dhe duke mos bërë asgjë. Sepse o do ankohesh dhe do japësh forca vetes, do punosh për të arritur atë gjë që do, ose pastaj... Dorëzov. Dorëzov, edhe rrit, rrat. Thojnë njerëz dëmbel, ke jenë natyrë për shumë që i motivon njerëzit që qohë nga gjumi herë, qohë shkom në punë, të ndodhë në shoqërit pakën? Ja. Më ndodhë, po kur fiksojmë mund me ndo një gjë për shumë. Kur e kemi lënë në filanor, i shtyj njerëzit që të bëjnë gati shpejt të dalim, të jemi në kohë, se këto oraret i kam qikë problemi, kam fiksim. Dua të jem korekte. Duke që punon televizion, po se korekte, s'mund të ezesh për para. Unë kam pak probleme me këtë pjesë, po du të flasim në një puntat tjetër. Katër foto, katër imazhe, katër çaste, të fotografuara që për Kiara janë të rëndësishme. Gjeni, kush është Kiara? Me siguri, a i me të verdha. Jo, është poton një karfic, kam përshtypjen që është vetëm element. Kiara, e ti ajo me karficën e balukën? Po. Kjo jam unë edhe djali Alës, Silvio. E kam zgjedhur këtë foto pikërisht sepse ka qenë një ditë që kemi... Jemi argëtuar aq shumë, se mblidheshim, kemi qenë në lushnje, aso kohë, mblidheshim, luanim në borë, nuk kemi patur këto gjërat elektronike që të na prishnim punë, kryonim koncerte, unë isha prezentusja, këngëtarja, showgirl, kam pas që e vogël dëshirë faktikisht për televizionin. Edhe të gjitha këto skenaret i realizoja me djemë të halës time.
I mblidhnim gjithë familjen, i sistemonim edhe kariget, edhe studion e bënim gati. Edhe fillonim në mëngjes, mbaronim në darkë. Siguri kujtonim pas kaq vitesh gjërat që keni bërë. Kemi kaseta akoma që kemi xhiruar pjesën e koncertit, sepse Flori është brezi ku kishin kaseta. Po. Ne të gjitha fotot i kemi bardhëzi. Edhe është. Duket sikur jemi pas lufte. Një tjetër imazh i rëndësishëm kam përshtypjen që kjo ka të bëjë pak edhe me profesionin. Sepse je krah një nga personaliteteve, personazheve më të dashur në politikën shqiptare. Mirë Kjarën e kuptova se kush është, po i burri tjetër kush është. Kjo ka qenë periudha që unë nisa të punoja në Top Channel, që ka qenë një shkollë shumë e mirë për mua, për pjesën e prezantimit. Nisa bashkë me Liesën Arditin në emisionin Select. Më pata një propozim nga i madhi Adi Krasta, për një rubrik tek e djela. Sigurisht që pranova, filluam dhe më kam mësuar realisht shumë, unë mendova se në ato pikë që isha të prezantimit tek Selekti, mendova se kisha mësuar disa gjëra, por Adi më mësoi shumë e më shumë, edhe për pjesën, për mënyrën e qëndrimit, për është si shkollë më vete për njerëzit që... Dhe të të mësoj, dikush si Adi Krasta ka tjetër vlerë. Është me fatë, është me fatë në vërtet rastisësh. Sepse realisht ka bërë një punë shumë të mirë, dhe jo vetëm me ty, po shumë personazhe në studion tonë, vinë herë pas here dhe gjenë rastin të jenë të shprehin mirënjohje për Adi Krastën, duke qenë se ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë artist. Shkoj. Jo, dhe kam përshtypjen që në këtë rast, kur profesionistë të vërtet të sektorit japin kaq shumë nga vetja, qoftë edhe në mënyrë direkte, apo thjesht ata që janë afër rrëmbejnë, vjedhin me sy, ka të bëjë shumë edhe me altruizëm, me zemërgjërsim, sepse ti japësh profesion, ti japësh ABC-n, dikujt është në vërtet një gest, thonë italian, generoso, pra zemërgjërsi, me vërtet. Një tjetër imazh, një tjetër foto. Me që se fola ka shumë për babin, i cili është ai me kitare, është edhe vllai vogëlimi, Ryan, që e përshëndes shumë. Kjo foto më ka ardhur para ca kohësh, edhe jam emocionuar shumë momentin që kam parë si fotografi. Babi faktikisht ka mbaruar liceun artistik edhe kam artist. Pavarësisht se jeta i erdhi në atë mënyrë që i duhet të lëviste në Itali për të patur një mënyrë jetese më të mirë. Por e kam artist babin edhe sa herë që mërzitem ose sa herë që jemi bashkë i them nxjerr kitaren tani dhe hajde këndojmë një këngë. Sigurisht që ti këndon bashkë me atë apo? Këndoj, po e thash, nuk kam zë. Po kemi bërë, kemi regjistruar dhe disa coverat me babin. Interesant. Po. Qoftë edhe për kujtim. Ndërkohë dhe vllai që nga shumë simpatik. Sa vjeç është vllai tani që flasim se mund të jetë vllai vjetër? Këtu ka qenë i vogël, po tani është 8 vjeç. Është rritur. Është rritur. Dhe jeton me familjen në Itali. Po, por është një mistrec. Domethënë, unë nuk ngjan fare me mua. Unë kam qenë shumë e qetë, shumë ai është e kundërta ime. Shkon shpesh në Itali për të takuar familjen? Kam pas shkuar shpesh, po këtë vit nuk kam lëvizur shumë, po të paktën 3 herë në vit, po. Tani nga të tre, për cilët merr më shumë malli? Për babin. Babin, a? Atë kam thënë që gocat janë të lidhura shumë me babalaret. Dhe nuk e them unë, kam thënë e dinë të gjithë. Shkoj me foton e fundit përpara se ta mbyllim, para se dalim publicitet. Ky është këtu jam unë. Star Style. Është faktikisht një nga lukët që më ka pëlqyer më shumë këtë sezon të Style Star. Prandaj e kam zgjedhur, përveç faktit që ka qenë një periudhë suksesshme për pjesën e karrierës time. Doja ta ndaja edhe me ju. Ju pyesja si ju duket kjo. Neve na duket shumë bukur edhe atje edhe këtu në fakt. Një yll i vërtet. Tani në të gjitha daljet e tua në çdo javë ka pasur dikush nga mbrapa që është kujdesur apo është shija jote? Është totalisht shija ime. Jam më shumë tek këtë pjesa e thjeshtësisht, pavarësisht se ai është një program që duhet guxosh të sjellësh gjëra të çmendura. Jam munduar të ruaj këtë pjesën e thjeshtësisht. Mundësish të dalë gjithmonë me flokë të drejta dhe jam okej. Dhe më pëlqen kjo pjesa italiane e moderatorëve, domethënë. Dhe Style Star është një emision i cili lind nga ideja jote, po. E gjithi.
Ka qenë një propozim imi. Ka që lidhur je me modën, ka që lidhur je me fashionin, me botën e... Jam e lidhur normalisht shumë. Në fillim kam dashur të bësha modele, po nuk u bëra dot, se shkova deri 1.69 edhe nuk u zjata. Se kapa dot 1.70. Nuk e kapa dot. S'kishtë dhe më shanse. Edhe pas ta kalova tek pjesa e televizion. E gjitha të ne të komplimentojmë shumë, publiku shqiptari mungon dhe një emision për të në vërtetë, një fokusuar tek moda, dhe gjitha atmosfera që ju kryoni dhe bashkë antarët e juristë që janë kështu crazy fare, dhe që i më rasin të përshëndesim, jeni një grupë realisht shumë i mirë. Faleminderit. Kur çdo të premte, gjithë ata që e kanë qef modën ose jo, sigurisht që ndajnë mbrëmin me ju, kështu që komplimente për emisionin. Na duket sikur vishemi të gjithë ndryshe, pak edhe më ekstravagant. Mirë, ne rikthehemi për pak këtu me Kiara Titon në katër stinat për të njohur me stin të tjera të saj, pas publicitetit. Mirë se rikëtheni në 4 stinët, pas kësaj hapsire publicitare, në gjendemi këtu tek Këndi Muze. Kam përshtypjen se sot duhet shëtitja e 4 stinëve më teknologjike, më moderne ever, si që thuat. Jam këtu me Kiara Titon dhe nga ka sjell objektet për të cilën ka dëshirë të flasë, si objektet më të rëndësishmet për të. Apo jo, Kiara? Ndër më të rëndësishmet. Ka më të rëndësishmet, po janë të gjitha, të themi këshu. Se gjëra të rëndësishme nuk janë objekte, faktikisht për mua, po janë gjëra për të cilat unë nuk ridot. E nisi me? Po. Celularin? E nisi me celularin. Celularin që kalojmë një pjesë, kalojmë gjithë ditën në ty, dhe nuk po gjej një mënyrë se si ta heq pak mendjen nga telefoni. E kam të pamundur sepse gjithë punën time, gjithë gjërat e mia i kam të lidhura me celularin, kështu që është një nga objektet më të rëndësishme të ditës time. Dhe nuk shkëputesh dot. Nuk shkëputem dot. Rrjetet sociale zakonisht i menaxhon vet apo ke dikë që i ndjek dhe përgjigj? I menaxhoj vet, po. Kështu që normalisht kam. Bëje mirë, bëje vet. Bëje vet. Dhe në fakt është dhe një mënyrë për të qenë sa më afër dhe me njerëzit që kemi larg. Patjetër. Kështu që jo vetëm për punën, por edhe për të komunikuar, po, për të komunikuar me njerëzit që i kam largë. Një telefonat që ti ke dëshirë që ta marrësh dhe ke të domosdoshme, ta kesh çdo ditë gjithsesi e pret dhe bësh merak në qoftë se nuk të vjen, cila? Po pa tjetër që ajo e familjarve. Dua të di nëse janë mirë, nëse për shkon dita mirë. Nuk është se kam një person që e pres të më shkruaj. Tani ka që lidur si që jeti me celularin, të themi kështu brezit pak më të madhë sa ne. Në Nëna Violetës, e ke mësuar se si përdoret WhatsApp-i e këto video call-e, çfarë janë? Nuk e qenë se tani kam i lënë ndonjëherë dhe telefonin tim të shohë në një video, në një kështu dhe ka filluar e bën atë gishtin kështu, domethënë. Nuk di ta komandoj, normalisht, po ka filluar që ta mësoj pak. Kam filluar t'ja mësoj. Veten e sheh më shumë në celular apo preferon ta shohësh në televizor? Se duhet të kapim detaje. Tani gjithë nga pëlqen vetja në foto, se kemi mundësi edhe ti modifikojmë, ti përmirësojmë. Mua më duhet edhe të merrem me fotot shumë, duke qenë se kam punë, dhe ato kompanitë që unë bashkëpunoj, të huajat, kërkojnë foto shumë të kuruara dhe shumë cilësore. Kështu që unë i modifikoj fotot si gjithë. Shkojmë tek një tjetër, pajisje teknologjike. Jemi këtu për para një personal computer. Përse edhe personal kompjuter, përse edhe kompjuterin, ndërko që zakonisht celulari ka tashmë të i kaluar edhe rolin dhe e ka kompletuar edhe atë pjesin që zakonisht përmbushte kompjuterin si detyrë? Laptopin, sepse kam dashur për para se të vazhdoja me televizionin, kam dashur që të vazhdoj një shkollë për IT. Në më thënë kam qënë po. Sepse më ka pëlqyer gjithmonë teknologjia, çfarë do lloj pajisje që del, unë jam e para që e blen, jam e fiksuar me teknologjinë. Jemi brezi teknologjisë. Domethënë nga nuk bëjmë dot pa, jo. Tani një letër, kështu me laps, me letër si dikur, ke nisur ndonjëherë një kartolinë? Më jep një laps dhe do kem harruar të përdor kishta. O, të këto gjëra të sepse të është me... Bëj shaka, jo, po është më komode laptopi edhe e-mailet e punës, gjë gjë, unë e realizoj në laptop, po, sepse në telefon nuk i shkruaj dot. Kam pak problem me e-mailet. Me Pinterest, në si kemi raportin? Me Pinterest.
është një aplikacion që quhet Pinterest për ata që na ndjekin dhe është një aplikacion celular në të cilin nëse ti do të arredosh shtëpinë, futesh aty dhe të jep çdo lloj sugjerimenti, por mbi të gjitha nëse do të vishesh I ke aty të gjitha nga... Madje në njërë bënd zing, sepse të gjithë shohin Pinterest dhe përzjedhin të njëtë modele. Që përzjedhin të njëtë modele për të qepur. Edhe këtu shkojmë tek aksesorët, nga më kryesorët, më të dashurat nga gjitha ne vajzat, që janë këpucët, sandalet... Këpucët, po. Faktikisht, përveç pjesës që unë kam shumë këpucë dhe jam më pëqenjë shumë, dhe më thënë, nëse ka një gjithë që unë blej dhe shpenzoj pa fund, janë këpucët. Mund të kemë bi 100 palë në shtëpi, por nuk është kjo arsyeja pse unë zgjodha që të sjellë këpucët sonte këtu. Është fakti që është pjesa e hapave, dhe më thënë, e hapave që duhet jenë nuk duhet të digjen etapat. Çdo gjë duhet të vi sipas kohës, sipas vendit, në momentin e duhur. Në momentin e duhur, domethënë duhet kemi shumë kujdes me hapat që hedhim në jetë, sepse ato në fund do të tregojnë suksesin. Ti mundohesh të mos i forcosh gjërat? Për jo. Shembull, ka raste që edhe raportet humane na kanë ndodhur të gjithëve. Një vajzë, një djalë nuk pëlqen në të njëjtën mënyrë, në të njëjtën moment. Je nga ato vajzat që e forcon, kërkon mesazh, kërkon shpjegime, apo lë që gjërat të rrjedhin vetë? Askush nuk i lë gjërat të rrjedhin vetë, sado që të gjithë shprehen ashtu, por nuk jam nga ato persona që kërkoj diçka me ngulm. Nëse kuptoj që diçka apo një raport nuk funksionon, atëherë më ka ndodhur që të tërhiqem gjithmonë vetë e para. Këta djemë në Shqipëri si jam? Flasim më mirë për hapat, Duke qenë se këtu jam e rrethuar vetëm me djemë, nuk po mundohem që të them diçka më shumë. Por duhet të zgjohen pak më shumë, Ka arritur, edhe pse më vjen keq ta them, ka arritur një pikë që unë kam arritur që ti përgjithsoj, do me thënë, ti fus shumicën e djembe në një bashkësi. Është gjë e keqe, por ndodhë, do me thënë, që njef karaktere që janë shumë të njëjtë të meshkujve dhe vepra njësoj. Edhe po mirë, do ketë dikush sigurisht që do bëj dallimin. Gjithsesi këtu janë këpucë shumë të bukura dhe më lejo dhe shumë firmato. Faleminderit. Si themi ne në Shqipëri, firmato, kur diçka është firmato. Oh, tani flasim për fotografinë këtu. Edhe pse ky është një aparat fotografik si dikur. Pra që ka fleshin bash, nuk është celulari, tashmë fotografia është zëvendësuar, makina fotografike dikurshme është zëvendësuar nga funksionet e shumëta që ka celulari me distyre dhe ajo të fotografuarit. Mua më ka marrë malli për aparatin, faktikisht, se fotot gjithmonë i realizoj, si që thash, blej të gjitha gjërat që dalin, kam pas marrë dhe një aparat profesional që i të shmëndja ato shoqet, du më thonë, i thoja, hajtës dhe dalim sot do bëjmë foto, 30 shkrepje, 20 shkrepje, deri sa të arrim të bëjmë një foto të bukur. Merë makinën, dhe vizën për vëndet të ndryshme. Kam qënë një person i fiksuar me fotot, ma dhe që ku kam lindur, që në momentin e parë që dola nga barku i mamit, kam patur një foto. Kështu që e ke njësur që në fillim? E njësa që në fillim. Ka qënë kështu dashuri me shikim të parë me fotografinë? Për ne ka qënë një nga objektet që, sepse ti dhe me foto ti arrin të memorizosh momentet. Dhe nëse unë duat kujtoj një moment, për shumë hap albumet të fotografize, dhe shof dhe rikujtoj dhe më jep të njëjtën ndjesinë e ati momenti që Kjera, kam qenë në foto. Kjera, ke patur në njërë kuriozitet të shohësh albumin për shumë të gjyshurve apo të familjes? Gjithmonë, po. Duke kuptuar pak edhe ato fotografit në bardhezi apo të viteve 70. Besoj që gjithë familjet shqiptare kanë një moment që thonë, sonte është mbrëmja që do hapim albumet, dhe do i shohim të gjithë familjarisht, të rikujtojmë edhe një herë vitet e kaluara. Të gjitha kanë këtë, sepse kam bërë dhe bisedë me shoqet, me mikeshat e mia. Kush shikuron fotot e tua në rrjetet sociale vetë? Vetë personalisht. Ka dikush nga mbrapa që i shkrep i rregullon apo gjitha vetë? Që i shkrep patjetër, janë mikeshat e mia. që nga vajza shumë bujare, sepse u gjithë kanë në momentin e duhur. Po, kanë edhe një interes tjetër që kanë filluar dhe ato të bëjnë foto, kështu që më bëjnë mua foto, mbarove ti, tani është rada ime. Kështu që është një kompensim, është një dorë lanë tjetër, në regull, dhe
kaq fashion, me kaq teknologji, me siguri, ne në fakt jemi ditë shtune, emisioni i Kiarës jepej në ditë të premte, dhe kënga flet pikërisht për ditën e premte, aty kur ne vajzat fillojmë bëhemi gati, veshim takat e larta, bëjmë gati celularin e zbrazim nga memoria nëse na është bllokuar sepse na duhet për fotot shumë dhe përgatitemi për një fundjavë. Një fundjavë shumë të bukur. Friday Night, Chip Thrills, të Sijës, unë ndërkohë që e këndoj në skenë, së bashku të ftoj të shkojmë tek Flori, cili na pret në pjesën e Shijes të në katër stinat. Faleminderit, faleminderit. Është Friday night, është premte darkë, siç ishte edhe emisioni të premteve në dark i Kiarës, apo jo Kiara. Kënaqësi që ndodhem këtu sonte. Është shumë kënaqësi për ne në fakt edhe që na ke serviruar këto katër pjata kaq të dashura, jo vetëm për ne, por për të gjithë shqiptarët, sepse shohim lloj-lloj shije këtu. Kaq që kështu mirë ushqesh ti Kiara, mendonim që ishe kështu nga këto që mbaje dietë gjithmonë, ëh. Absolutisht, madje unë dua që të shtoj në peshë, por nuk mundem dot sepse organizmi im është i formuar në atë mënyrë që nuk shtoj peshë, kështu që mund të ha edhe beton. Vërtet, edhe nuk shtoj. Sa me fat. Nuk shtoj kilogram. Në fakt është me fat edhe sepse ka nëna Violetën që i gatuan. Çfarë gatuan nëna? Diçka të mirë që të pëlqen ty shumë. Supën e brokolit faktikisht. Po, e bën shumë mirë. Gjitha nënat supat edhe pjesën e gjellës e kjo që nga fantastike, se që nga bërë dhe kremoze sot, e fruluar mirë. A fiks ashtu si që unë e dua. Po tani gjithmonë, nëna gatuan apo gatuan dhe ti ndonjëherë? Unë gatuaj këto. Makaronat. Janë specialiteti im, sidomos me salcë të kuqe, kështu fiks si që mi keni servirur këtu. Pastat janë bërë zakon nga Italia, apo... Po, sepse atje i konsumojnë çdo ditë. Dhe nuk është të thënë që shton kilogram duke ngrën pasta çdo ditë, varet me çfarë i realizon ato. Por nëse han ose nëse konsumon ushqim në të njëjtin orar çdo ditë dhe ha pasta, absolutisht që nuk do shtosh në peshë. Kështu që më është bërë pak zakon nga Italia dhe unë ha çdo ditë pasta. Jo, më ne një herë në javë shkëtë dhe hajmë edhe këtu në shkonte pjesa e barkut. Edhe i duhet një 3 ditë palestër nga baba pastaj. Për të djegur gjitha karbohidratet që kanë në pasta. Vetëmja gjë që unë bëj janë makaronat sepse gjëja më e shpejtë edhe më e thjeshtë për të bërë. E me orare jo se nuk di, mund sepse shije kam, domethënë kam provuar dhe të tentoj të gatuaj gjëra më të vështira, por nuk kam kohë.
sepse jam shumë nisën e ditës jam jashtë. Plus jetoj vetëm, pse të gatuash kur je vetëm një person? Nuk të shijon, nuk të shijon. Nuk më shijon ushqimi vetëm. Po pica kur të shijon? Se sonë që kemi aty dhe unë nga Afrika që të më që të më rëmbej flore. Tani si është kjo punë? Ja, largon në Marcelin? Si jemi, ja, me sikur që të si jemi. Ne kur barojmë emisionin, në qofë se ka brumë dhe gjërat shishme kështu, janë pronë e Marcelin. Tu fillojnë këto pjatat, pas taj fluturojnë, no? Po qështë e vërtet, e mua të shme nuk më shëndosh, ma. Florin, po, më të ruaj Florin. Mere, Marcela, se të në lindër shtu, mere një kapë. Jo, s'ka që. Të marë? Do shkruen portale të anji që Marcela është të dzanë, nuk është të vërtet. Po tani? Ku janë? Ku janë? Pizza si është më beti me pizzën e dashur Kjara? Pizza është dashuri, po. Në orën 12 në mes natë. Mund të lësh edhe këtu, Florin. Jam dhe një njëri që bëj shumë pisë. O, bën thërime, kur a bukë thonë që të bësh thërime. Jo, bën pisë vetë, më dhe nëse veshë i... Ja, si që shë e u brap, nuk e di se si ndodhi me magji, mua më ndodhet një njollë këtu tani për shumë, dhe nuk e di pse. Pas ke një vesë... Syri i kesh, syri i kesh. Ishte shumë e shishme. Kjo është një kapriçoza, qëfar është katërstinat? është katërstinat. Pra ti pas këtë preferuar... Njësoj si emisionit. Pas këtë preferuar pizzën, katërstinat, si që është edhe titull i emisionit tonë. Është rastësi, seriozisht, se unë vetëm kapriçoza. Vërtet ti nuk e dije që e kishte emrin e emisionit katërstinat? Jo, nuk e dija që do vinte pizza katërstinat. Do ishte të mëshme, po ishte ashtu. Megjithatë, na trego pak për peshkun. Është e shijon kryesisht gjatë gjithë javës apo vetëm fundjavë? Peshkun gjithmonë të dietave. Është gjithë dita nis me produkte peshku dhe përfundon me këtë pjatën këtu. Që nga një hangover peshku, se sigurisht kur shkon për peshku, normalisht do pish një gotë verë, do pish 2-3, me shoqet e tua gjithmonë normalisht e kuptuam. Është pak nga të smues, këtë djallë. Po nuk dole jërë në temë, nuk dole të bënim një lajmë, të shkruan dhe një portale. A jam e lidur, as jam e lidur, mos jam pra s'jam. Me qëra fjallat e këmisit, me qëra fjallat e këfakti që konsumojmë shpesh gjërat që në shiojë më shumë kur jemi së bashkëm. E diti se kush do vijë në pjesën e dytë të emisionit? Jo, jam e sigurt që kur ta shohësh do thuash, po unë këtë e kam gjanë, edhe kam gjanë që tek selekti. Këtë pas këni si e nësë. E, surprizë, do abitesh edhe vetë. Ne të falenderojmë shumë, Kjara, që ndave me ne katërstinët të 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 iftuar i radhës. Është një tjetër vajz bukuroshe, mikesh shumë e ngusht me Kjarën, e cila do nga bëjtë udhëtoj në përmjet 4 stinve të saja. Falimderit, Kjara. Falimderit, Flori. Falimderit, Kjara, mirë pafshim. Mirë, Flori, më po marrë të dhe Ika. Mirë pafshim. Vëtë mund, po mirë, gëzuar, gëzuar. My heart, 'cause I know that you're one for me. Don't you feel sad there where never was a story, obviously. You'll never be you see. Can't you see? Mm-hmm. 1, 2,
you never know, no, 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 you'll never know, no, just love me, love me. Can't you see? Të dytë të katër stinëve tona me këngën që thotë You Will Never Know nga Imani, ti kur nuk do ta dish. Në fakt ne njohim shumë pak, dim shumë pak për vajzën që do kemi tani të ftuar në këtë pjesë të dytë. Ajo është prezente çdo ditë në ekran, por ne jemi të gjithë kurioz të njihemi më shumë me katër stinët e saj. Zonja dhe zotrinj, Liesa Haxhiaslani. Më duket se e thash mirë apo jo? Po, e thash shumë mirë. E thash shumë bukur. Isha gati për të thënë Lesa. Ngatrohem gjithë me emrin tim në fakt, nuk e di pse. Lesa, Lesia, Lesia, Lesa, vështirë ta thon. Mirë se erdhe në katër stinë. Mirë se erdhe. Shumë kënaqësi të kemi sot. Kënaqësi të për mua. Kemi pasur në pjesën e parë një mikeshën tonë shumë në gusht, sigurisht që ju e dini se do ishit prezente të dyja sot. Megjithatë, ne kishim qejf t'ju njihnim të dyja në katër stinët, ashtu siç duhet, nga të katra anët e karakterit. Na mungon edhe një, që është Arditi, po do ta kemi në vazhdimsi, do ta kemi në vazhdimsi. Se janë një trio, të cilët janë kanë mbetur miq që kemi mbetur eksperiencën e parë televizive, apo jo. Që 2015-ën që jemi njohur në fakt të katërt, se edhe Micheli, po ai ka ikur në Londër, prej vitesh jeton atje. Kështu që unë, Kiara dhe Arditi vazhdojmë me ruaj misin edhe kaq vite pas Selektit, se aty nisi çdo gjë. Ama televizion vazhdoni të komunikoni me njëri tjetrin, mbeteni miq gjithashtu. Po, patjetër që komunikimi vazhdon, shoqëria vazhdon, sepse zakonisht është kjo pikpyetja kur jeni në ekran, a është një shoqëri e sinqertë, tani janë vërtet miq këta apo jo, por që me ne ka funksionuar shumë mirë dhe kemi patur një raport shumë të mirë që në fillim, i cili vazhdon dhe uroj që të vazhdoj pse jo edhe vitet në vazhdim. Mund të themi atëherë që është një miqësi që i përket stinës së verës, gjithmonë me diell, për sa i përket ju të katërve. Është vërtet. Dhe të shohim, do ta nisim me katër fotot. Kush e di nëse në katër fotot e Liesës do kemi katër edhe katër nga grupi i saj. Të shohim foton e parë. A kthehemi shumë vite pas në kohë? Është viti 2012, vitet e gjimnazit, që mendoj mbeten në memorien e gjithve në fakt, si më të rëndësishme të adoleshencës, sepse krijohen disa miqësi që zgjasin një jetë të tërë ose për shumë vite. Dhe kështu ka ndodhur edhe me mua në fakt. Këtu është ekskursioni që kemi bërë, se unë nga që kam jetuar në Greqi funksionon që në fund të gjimnazit, bëhet një ekskursion që largohet sa më shumë nga vendi ku ti jeton. Dhe ne këtu kemi qenë në Athinë në fakt. Jemi me mësuesit tanë edhe gjithë klasa. Dhe se disa herë që e shoh, emocionohem shumë sepse kam shoqëri shumë të ngushtë me disa prej tyre edhe sot e kësaj dite. Duket sikur vitet nuk kalojnë, por realisht kalojnë shumë shpejt dhe kur shoh që disa prej tyre janë bërë dhe prindër, janë bërë dhe fëmijë, them okay. Ne kemi qenë shumë të vegjël dhe nuk e di kohë çfarë. Ti ke frikë se deri në momentin të bësh nën apo? Jo, nuk është se më ka ardhur momenti, por që fakti që po rritemi, nuk e di, se më emocionon realisht shumë sa herë që shoh dhe më kthen pas në kom. Mbani misi ti shkon shpesh e takon? Po, unë shkoj gati çdo verë në Korfuz dhe takoj disa prej tyre, se disa kanë lëvizur jashtë shtetit, disa se kanë vazhduar jetën e tyre normalisht edhe disa prej tyre takoj që vazhdojnë jetojnë ende aty. Dhe në fakt, në foton e radhës kemi pikërisht Korfuzin. Po. Një nga vendet ku ti ke më shumë kujtime. Shumë kujtime. Në fakt unë jam rritur në Korfuz, kam bërë kopshtin, filloren, gjimnazin, çdo gjë aty në një fshat turistik të Korfuzit. Kështu që një pjesë shumë e rëndësishme e jetës time lidhet drejt për drejt me atë ishull edhe me atë vend. Dhe në fakt te kjo foto jam fiks poshtë shtëpisë time. E kam shumë afër edhe detin, kam emocione sa herë që e shoh, është realisht. Na sero diçka, ti ke lindur në Shqipëri dhe më pas keni emigruar? Jo, unë kam lindur në Greqi. Do të thënë, po, prindërit e mi kanë emigruar në vite më përpara, kam lindur në Greqi, jam rritur atje, erdhëm një farë kohë prapë në Shqipëri, por lëvizëm përsëri për në Greqi. Komplimente njerëz se gjuhën flet shumë mirë, nuk është të po evidentoj sot, por sot po e kuptoj që ti paske lindur në Greqi po, dhe kam lindur atje. Komplimente edhe prindërve që
e kanë ruajtur. Këtë do thoja në fakt, ka qenë ngulnin këmbë babi edhe mami që gjithë kohës që ne mos të flisnim greqisht në shtëpi të paktën, sepse në kopësht edhe në shkollë kuptohet që me shoqërinë apo me mësuesit do flisje greqisht. Ne. Dhe babi na kishte kërkuar që në shtëpi do flisni shqip. Kështu që kjo na ndihmoi shumë. Jam shumë kurioze të di se si thonin Haxhi Aslani në greqi. Haxhi Aslani. Si? Haxhi Aslani, se nuk kanë llata. Ja heqin një, ja heqin një. Ne. Ama përndryshe, krejt jeta besoj ka shkuar normalisht, ti nuk ti ke jetuar si shtetëse greke, nuk e ndjer këtë paragjykimin që kanë her pas here ndaj shqiptarëve. Unë fatmirësisht nuk e kam ndjer, as racizmi nuk e kam përjetuar. Ndonjëherë tek tu edhe kur komentoheshin shqiptarët në përgjithësi kur ndodhte ndonjë gjë edhe në shkollë apo në klasë tonin këta shqiptarët kështu janë, okay, mund ta ndjeja, po mua drejt për drejt nuk është se më kam ndjer këtë racizmi në përgjithësi, jo, nuk e kam ndjer. Dhe mbi të gjitha do të thotë një ndjesi shumë e çuditshme që ti jetoje përballë Shqipërisë, por në një vend tjetër. Po, sepse duket edhe nga foto, kështu. Në fakt, gjithmonë kemi patur oferta të kompanive shqiptare se ka paq mirë val, jemi shumë pranë dhe gjithmonë na ka shërbyer edhe kjo pjesë. Se thon, do bësh ofertë shqiptare, po ai engle që po kap, çketi. Është shumë afër. Në Korfus ku ti ke qenë së bashku me familjen siç e përmend edhe vet, dhe ja këtu kemi një foto me gjithë familjen. Po, mami, babi, vllai edhe motra. Në fakt kjo është fotoja e fundit që ne kemi arritur të shkrepim të gjithë së bashku për shkak se ka qenë ditëlindja ime. Dhe më pas rastisi ke prodhuar pandemisë dhe nuk kemi gati më shumë se një vit që nuk kemi takuar të gjithë së bashku. Dhe është prap emocionuese se janë momentet vështira që kaluam me karantinën, pandeminë, gjatë gjithkohës kemi qenë në kontakt me kamera apo me telefon, por nuk është e njëjta gjë dhe besoj se gjatë kësaj periudhe kuptuam se sa e rëndësishme është familja, shëndeti i saj, të jenë gjithë mirë dhe realisht është gjë më e shtrejtë që gjithë secili nga ne ka. Dhe është e çuditshme sepse Liesa është rritur në një ishull, ndërkohë që kjo pandemi na bëri të gjithëve të ndiheshim pak si në ishull, fakti i izolimit. Si është jetosh në një ishull? Në fakt, duket pak e kufizuar jeta. Deri diku, sepse siç thash kemi qenë në fshat turistik që gjatë dimrit kishte vetëm një farmaci, një supermarket, edhe ndonjë kafe hapur, çdo gjë tjetër ishte mbyllur, po fakti që kanë qenë vitet e gjimnazit nuk e kemi ndier aq shumë. Kur kthehem tani edhe shkoj për pushime për shembull në dimër ose në ver nuk dihet se ka turizëm, por në dimër kryesisht, thua, okay, realisht këtu kam jetuar unë gjatë gjithë kësaj kohe kur bëj krahasimin me Tiranën. Por kur kam ardhur në fillim në Tiranë, ka qenë shumë e vështirë të përshtatesh, se nga një vend shumë i vogël, Tirana më dukej gjigande. Ti jeton vetëm tashmë? Me motrën. Jam me motrën, bashkëtoj me motrën time. Pra dy anëtarë të familjes janë kthyer sërish në. Po, se kemi vetëm një vit diferencë, kështu që erdhëm të dyja. Dhe në fakt, në foton e radhës ne shohim Liesën që ka mbritur në Tiranë dhe hedh hapat e saj në ekranin shqiptar. Diçka që erdhi krejt rastësisht në fakt, në vitin e fundit të universitetit, unë pash që ishin hapur audicionet në televizion, në Top Channel, dhe thash, ok, do ta provoj, edhe pse nuk e di, nuk e kisha mendimin që do mund ta fitoja si audicion. Ka qenë motra ime ajo që nguli këmbë nga telefoni, se ajo ka qenë ende në Greqi atë prill, thash, ko provoj, tha, nuk do humbas asgjë, provoj, se ku i dihet, ndoshta të marrë. Dhe kështu rezultoi në fakt, të bëra audicionin, e kalova me sukses, tre faza në Mosgaboj kanë qenë audicioni atëherë dhe ja, sot jam akoma. Pati të drejtë e motra në këtë rast, motra për ta falendëruar. Po, motra është ajo për ta falendëruar. Ka qenë një fest shumë e madhe në fakt aty formati të mesditës, me sa mbaj mend, ka qenë një fest shumë e madhe nga ai formati klasik me hyrjen tuaj të katërve. Mori komplet një lloj gjallërie tjetër, kështu që komplimenta për punën e. Faleminderit. Ne përpiqeshim se ishim katër njerëz, përveç Karës se ka patur një eksperiencë televizive përpara Selektit, ne tre të tjerët kemi qenë si më thënë nga rruga, nuk kishim fare lidhje me televizionin dhe u përpoqëm të sillnim diçka ndryshe që besoj për periudhën që ishte ecë goxha mirë. Dhe ishte edhe një shkollë e mirë, po të hedhur hapat e tjera pastaj në ekran. Tani shkojmë në katër aplikacionet. Kjo është një katërshe e çuditshme sepse nuk na kishte rastisur deri më sot. Katër aplikacionet, ti je shumë e lidhur me aplikacionet, shkarkon besoj brezi im të gjithë jemi me teknologjinë, me telefonin në dorë gjithë kohës, me rrjetet sociale, çfarë postoj këtu, çfarë postoj ajo, edhe besoj se përdoren shumë aktualisht. Ka qenë Instagrami më shumë, por së fundmi janë shtuar edhe të tjera. Tani ti e bën se ta do puna apo e bën se je lidhur vërtet me aplikacionet? Unë
për ta sqaruar. Kryesisht prej punës së fillimisht, sepse duke qenë se jam një format showbizi çdo ditë me Arditin në ekran, duam të mësojmë gjithë kohë çfarë bëjnë personazhet publik. Instagrami është kthyer si një ndihmë shumë e madhe për ne, sepse pothuajse postojnë çdo gjë, po janë gati, emrat e njohur publikojnë çdo gjë aty përpara, kështu që na ndihmojnë rrjetet sociale shumë për të mësuar më tepër rreth. Dhe konkretisht Instagrami çfarë ndjesie të jep ty në raport me aplikacionet e tjera? Pse është kaq i dashur? Për shkak të informacionit të gatshëm që servir? Informacioni i gatshëm për punën, por për mua, si Lesa, unë ka patur shumë raste që edhe dua ta mbyll, ta çaktivizoj komplet, sepse ndihet shumë ai presioni i fotove, i jetës që bën tjetri, çfarë shef, fillon bën atë krahasimin me veten tënde, po unë çfarë po bëj, shikoj çfarë po bëjnë këta, dhe ka patur shumë raste që më vjen ta çaktivizoj, por fatmirësisht janë këto bashkëpunimet që bëjmë në rrjetet sociale që të bëjnë që mos ta mbyllësh. Po, është një formë pune dhe duhet që ndrosh atë. Ndërsa WhatsApp-i mbetet një nga aplikacionet. Kam WhatsApp-i është i përdor më së shumti edhe për punën dhe për familjen. Që gjithkohës flasim aty, kemi ato videot që dërgojmë njëri tjetrit ose flasim me kamerë, komunikojmë shpesh. Është aplikacioni që përdorim më së shumti për të komunikuar me njerëzit rreth meje. Ndërkohë, për shembull, ky aplikacioni këtu, që Liesa e ka vënë si një nga aplikacionet e rëndësishme, është ai që unë nuk e kuptoj fare si përdoret. Shiko, TikToku mori një super famë gjatë karantinës. Sepse ishim në shtëpi, s'kishim çfarë të bënim, pasi provuam çdo recetë të mundshme dhe hëngrëm dhe shijuam momentet e mbylljes. Tham çfarë do bëjmë që të shtym kohën, dhe zbuluam TikTokun, aty filluan koreografi të ndryshme, video të ndryshme, por tani nuk jam shumë aktive në video apo në regjistrimin e koreografive, se edhe koreografit hanin pa kohë për të mësuar, kështu që shtylim kohën aty. Ti je nga ato personazhet që i mëson kërcimet po, i bëjnë. Po, mësoja gjatë karantinës. E morë shumë seriozisht. Por që tani e shoh për të kaluar kohën. Shumë ka shumë njerëz kreativ në TikTok që bëjnë video të ndryshme dhe realisht më tërheqin shumë për ty parë. Po, e vërtetë, është për grup moshat ndryshme dhe varet se çfarë ti zgjedh të ndjekësh. Po meqenëse jemi tek rrjetet sociale, lutem do doja të pyesë se si menaxhohen këto friends-at ose followers-at. Ka ndonjë formë çuditshme që ju personazhet e showbizit i rrisni në mënyrë artificiale ose artificiale ka sa të duash, se nuk mund të jesh 3 milion banor dhe të kesh 3 milion ndjekës në Instagram, apo ku di un, ka sa shifra të tjera maramend se edhe pëlqime, që s'po i përmend tani, ka mënyra blerje sa të duash, faqe. Po, si ka, na dërgo pak edhe mua dhe Florin. Ka faqe të ngjitur edhe ne pak. Mjafton të kesh një kartë krediti, që ka lek brenda, ka faqe dhe ti zgjedh të blesh ose pëlqime ose ndjekës ose çfarë të duash, ti shikime të videove, Florian, ka çdo gjë. Duhen lekë edhe për këtë punë. Mendoj edhe njëherë se ska Florian. Them të investojmë. Po. Them të mbajmë ata të vërtetë, mos të shtojmë. Nuk kemi leverage. Në fakt, vlen kjo që thot Marcela, sepse vjen një moment për shembull që ti mund të kesh numrin shumë të lartë të ndjekësve, por mos ke pëlqime tek fotot. Edhe aty kuptohet pastaj që çdo gjë e saj uar. Ti vetë ke provuar kot, por jo, nuk e kam provuar, sepse unë kam 5 vjet, 6 gati dhe kam vetëm 40.000 ndjekës. Kështu që janë rritur gradualisht, avash, avash. Ata që i ke super vërtet. I kam të mit. I paqë me shëndet, ka arru koha për të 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 të. Nërkohë duket sigur gjitha aplikacionet e reja tani kanë eklipsuar pak funksionin e Facebook-ut, që ishte i bari. Është ndarë me grup mosha, si që përmëndet ti pak më përpara, më të rriturit përdorin Facebook-un, se duke si aplikacion më serios, më konqis, ka ato gjërat e veta, pastaj brezi im janë tek Instagrami më tepër dhe kalojmë tek adoleshenca që janë të fiksuar TikTok. Me TikTokun. Për shembull, prindit përdorin Facebookun, ëh? Facebookun, po gjatë gjithë kohës. Si ke aty, ke dhe komente nga fisi, nga hallat, do zgudzon të publikosh një foto të përqafon, por Lisa, po edhe ty ndosh, si ndosh mua që mami çdo koment të çdo personi që më ndjek shkon dhe koment, faleminderit për vështirësinë për vajzën time. Dhe të guxoj të shaj njëri në rrjetet sociale, se janë aty gjithë kohës këtim përgjigje, edhe nëse unë nuk dua të kthej. Por ama Facebooku ka një diçka shumë mirë që ti mund të lexosh lajmet ose tipi portalet prodhojnë lajme enkas për Facebookun. Po, por është kjo se ne në Instagram i kemi që gjithë kohës aty, varet çfarë aplikacione që po faqesh ndjek, në që të interesojnë apo që publikojnë lajme që ty të tërheqin dhe i ke aty që gjithë kohës. Ti vetë nëse do të doje të zgjidhje vetëm një aplikacion për ta mbajtur gjithë jetën, kë do mbaje? Po besoj Instagramin, se Instagrami tani ka marrë edhe disa gjëra nga TikToku, ato Reels, ato video, ato muzikat, kështu që Instagrami deri diku po i përfshin të gjitha. Edhe ne dikur që kishim MySpace, ne kishim High Five, MySpace. Atë kam arritur edhe unë, High Five. Vërtet? Po, High Five edhe Messenger, që kishim Messenger ka pas qenë, është vërtet, si kanë ndryshuar. Kanë qenë ca chate, po dyim ku muhabeti ca chate që nuk shifje njëri, vetëm flisje, po se nuk e flisje një zotë. Ose më mirë ka pas qenë letrat, telegramet, po të shkojmë edhe më mbrapa.
Papa. Dhe më përpara me Kjarën ndam disa nga katër filmat e saj më të preferuarit. Horror besoj kanë qenë se horror, që ishin horror. Të shohim tani cilat janë ato të Liesës. Parasite. Ah, Liesa që nga këshu me Oscar me gjëra. Me Oscar, po, duhetem shumë, nuk i ndjek nëse nuk janë të nominuar në Akademi. Në fakt, është një nga filmat që më ka tërhequr shumë vëmendjen, Parasite, dhe kur gjithë shoqëria ime thoshte po ç'është ai film, po s'ka shans ai fitoi, leqi është njerëz, është europian apo është amerikan, nuk marrin gjë ata. Unë ngulja këm që e meriton dhe ka për ta marrë Oscar, se realisht më pëlqeu shumë tani kush jam mund të flas për çdo krim që e bëri regjisori nga fillimi deri në fund, por mënyra se si kishte ndërthur jetën sociale të njerëzve të pasur me atë të më pak të pasurve është shumë interesante dhe besoj se nga ky film ka përcjell edhe akoma më tepër materiale dhe po diskutohet për një Parasite 2, por jo nga i njëjti regjisor. Do të prishte dora me siguri, megjithatë ky film nuk është se nuk ka doza thrilleri dhe pak horrori brenda, kështu që mbetemi tek e njëjta familje. Po, ka, por që ishin deri diku të moderuara dhe të pranueshme, por është i thellë shumë si film. I nominuar disa herë dhe më duket edhe fitues në çmimet Oscar është edhe ky filmi tjetër që Liesa na ka sjell sot në emision, Joker. Joker, po. Joaquin Phoenix, the fact është një nga aktorët e mi të preferuar dhe mendoj se në këtë film se ka kontribuar në shumë filma ku ka shfaqur talentin e tij, po këtu nuk e di, më duket sikur dha çdo gjë që kishte nga ana artistike. Dhe në momentin e parë që e kam parë në kinema si film, kur kam dalë pastaj kisha një peshë në krahror, nuk e di, e ndjeja sikur e kisha ndjerë të gjithë interpretimin e tij. Ishte realisht rënqethës në çdo detaj. Nuk e di, Flori, mund të më japin ndonjë mendim duke qenë se është dhe i fushës se si e ka përjetuar. Jo, un jam tronditur, po të shoh ty edhe po habitem se sa bukur flet për filmat. Duhet të jesh një pasionante shumë e madhe, me siguri. Edhe nuk je thjesht një shikuese, ama shkon vërtet të parë një film. Po, patjetër, ka përfshirë tematika sociale nga më të ndryshmet në fakt Jokeri që ne i shohim çdo ditë në përditshmërinë tonë. Mjafton të bësh një xhiro në kryeqytet dhe ka shumë gjëra që filmi i ka bërë pjesë dhe janë të ngjashme. Dhe nuk e di, edhe problemet e shëndetit mendor janë shumë të përhapura fatkeqësisht kohët e fundit dhe ndoshta kjo ka qenë arsyeja pse e përjetova dhe ndjeva shumë, mu duk sikur realisht po vuante edhe ma kaloi mesazhin e tij. Film tronditës. Ah, kurse ky film i tjetër këtu, o Flori. Asa kemi qarë. Do kështë dashur të ishët, Jack? Asa kemi qarë. Jo, nuk do kështë dashur, vetëm se e i në fund bëhet akullë edhe zhytë të fundë të qarë. Vetëm për atë. Ajo finale ka qenë të mërshme. Kurse unë do kështë dashur të isha Rose, do Liesa. Kush nuk do donte me Leonardo DiCaprio. A i baron të pun i këte që në pjesën mes të emisë të filmit. Ndërsa ajo vazhdon të jetën me një cop diamanti kështë të madhe, Cilësohet si një nga se mërësyesit e viteve 90, Leonardo DiCaprio, dhe në këte interpretim kam përshtypjen edhe pse nuk e mori atë Oscar, i nga shumë të diskutuar, ka dhenë dhe i maksimumin e ti. Nuk e disë sa herë mund të kem parë si film, dhe sa herë qaj, si kur ti ishte hera e parë në momentin final, dhe sidomos në fund, kur e pyesin Rose si e ke emrin, dhe ajo thot mbi emrin e Leos apo Jack në film. Ama, besoj në ndë njëtin mendim që në atë copën e drasës kishte vend për dy veta. Kishte, dhe kjo është vërtetuar shkencërisht. Rëndësi ka që diamanti i mbeti Rozës dhe nuk i mbeti Jackut. Në fakt, ka qenë një nga filmat që në ka detyruar të shkonim disa herë në kinema, unë personalisht 11 herë. Ato kohë. Dhe kemi dhe filmin e fundit, Get Out. Get Out, po. Një tjetër film që është nominuar për Oscar në fakt, edhe këtu interpretimi aktorit ka qenë përsëri tronditës për mua, ka të bëjë me racizmin e njerëzve me ngjyrë, ku një vajzë, kush e ka parë filmin e di, do me thënë shkon për të njohur me djalin, për të prezentuar djalin të familja e saj, dhe gjithdo që ndodhë aty është të mbamë të mbërthyre për pare ekranit, sepse ka shfaqur racizmin kundrejt shtetasve me ngjyrë në një mënyrë të frikshme, nuk e di. Edhe jam djerë edhe unë e bullizuar atë moment që e kam parë filmin, si të isha dhe unë me ngjyrë, nuk e di, e kam përjetuar shumë me këtë film. Thriller jashtëzakonshëm. Shikon se çfarë brezi po rritet, unë nuk e di konkretisht se çfarë diferencë kemi në mosh, por ama do... Unë jam 95-a. Okej, mund ta bëjmë një diferencë të vogël, kështu që jam shumë i lumtur që brezi tashmë... I drejtojmë regjizorit në këtë moment. Brezi tashmë po edukohet... Lisa është 95-ës. Dhe po kultivohet me shi, është kaq të mirë për filmat edhe ndjek një loj rrëme të caktuar, kështu që kompliment. Po filma komercial ka sa të duash, në fakt. Ka që ti shesin kështu limonat, pëlqeje, por nëse nuk të tërhejsh, nuk të tërhejsh, edhe duhet thellojmë pak më tepër se filmat janë shkollë më vete. Liesa, ti je prezente gjithmonë në ekran.
si moderatore. Me që ishim tek filma, do kisha dashur të ishe dhe aktore? Do të kisha dashur ta provoja. Të paktën një herë ta kisha një eksperiencë se mendoj se pse jo mund ta bëj. Ta dinim që do ishte kështu, do kishim përgatitur diçka speciale, por do ta lëm për një herë tjetër. Kur ne të vim të ftuar tek emisioni jot. Shkojmë me katër vende tashmë, të cilat për Liesën kanë shumë vlerë. Dhe fillojmë të parin me Korfuzin. Me Korfuzin, siç e theksova dhe pak më përpara, është vendi ku unë jam rritur dhe sa herë shkoj, kur shoh për shembull, varet se nga nisem, nëse nisem nga Saranda apo nëse nisem nga Ekumenica, çon si ka momentin që afrohem aty tek ishulli, kam një rajë zemre më fort se zakonisht. Është veçantë edhe për nga arkitektura, nuk ngjeson fare me atë klasike greke apo. Po sepse ka qenë i pushtuar shumë vite nga italianët edhe kanë ndikuar shumë tek arkitektura e ishullit, por që kam shumë kujtime atje, vitet më të bukura të jetës time, familja që vazhdon të jetë ende atje sot tek sa ditë, kështu që jam e lidhur shumë. Ka plazhe pastaj që plazhet s'po i komentoj fare unë. Plazhet vetëm vetëm gjërat për të ngrënë në Korfuz, por nëse mbetet një mister kjo. Shkojmë tani në një tjetër vend që është dhe kryeqyteti jon. Tirana. Tirana është qyteti që erdha direkt pas shkëputjes nga familja, se funksionon kështu në fakt. Kur jeton në Greqi dhe kur e bën shkollën aty, të gjithë brezit që i kanë dhënë provimet e maturës, synojnë të hedhin shkollën sa më larg vendit që jetojnë. Atë periudhë në fakt ka qenë edhe kriza ekonomike në Greqi kur unë do të hidhja për shkollën e lartë dhe thash pse jo mos kthehem në vendin tim në Shqipëri. Unë vija shumë shpesh për t'ju tregoj pak më vonë edhe këtë pjesën e Elbasanit që jam shumë e lidhur dhe është vendi që unë krijova shoqëritë të sinqert në Tiranë edhe kam punën, miq, njerëz të dashur për mua dhe është qytet që më merr mallin nëse largohem nga këtu. Por nuk e ke menduar kurrë që mund të shkëputesh përfundimisht sërish nga Tirana? Se di, ka raste që edhe mendoj, ka raste që se mendoj, varet nga humori, varet si ndihem. Ka televizion Korfuzi? Ka. Dhe tani një tjetër qytet, ne shkojmë në Itali me këtë tjetër qytet me sa di unë, në Milano. Në Milano. Fakt, është udhëtimi im i parë me avion, se unë kam frikë nga lartësitë. Dhe kush më çoi në Milano? Më çoi Beyoncé me koncertin e saj, me turin e saj botror. Tash të kishte për ftesë personale, sa ti do ndjeja pak xhelozi dhe zili. Kisa po mbarova universitetin edhe prindrit kishin dëshirë të më bënin një dhuratë, një surprizë, edhe motra edhe unë jemi shumë fanse të Beyoncé dhe atë periudhë ka qenë edhe turneu i saj botror, kishte një datë në Milano. Kemi shkuar 3 ditë dhe ka qenë një eksperiencë jashtëzakonshme. Aty doli frika përfundimisht nga avioni. Doli, as nuk e mendova dy herë tash që shkoj të shoh Beyoncé tani. Është Beyoncé who run this world? Fix girls. Dhe tani kthehemi tek ai qyteti që përmendet edhe ti pak më përpara, Elbasani. Elbasani. Është origjina në fakt, nga ana e babait jam nga Elbasani. Dhe nëse në verë të gjithë fëmijët kanë dëshirë të shkojnë në plazh, të kalojnë kohë në det apo ku diun, unë me motra vetëm çdo verë 3 muaj në Elbasan, sa mbaron të shkolla. Sa që gjyshja thoshte, po nuk e di domethënë, gjithë duan të shkojnë në plazh që vinin këtu, por kemi qenë jemi shumë të lidhura në fakt edhe me gjyshen tonë dhe prandaj u thonim gjatë gjithë kohës në Elbasan, në verë 2-3 muaj. Kjo që edhe prindrit ndërcoheshin pak sepse në Korfuz funksionon ky turizmi sezonal dhe gjatë verës ata ishin shumë angazhuar me punën kur ne kemi qenë shumë të vogla dhe detyroheshin të nisnin për në Shqipëri. Ke kujtime të bukura të lidhura me Elbasanin? Po, kam. Është origjina dhe patjetër që ka kujtime. Ka dhe muzikë shumë të bukur Elbasanin. Interesante shumë historia e jetës tënde. Sigurisht që interesante do të jenë edhe katër fjalë që ti ke përzgjedhur sot për ne. Të katërta janë në shqip dhe marrin vlerë tjetër. Në fakt jam njëri që funksionoj me energji ose pak të kështu mendoj unë që njerëzit e kuptoj pak a shumë çfarë karakteri mund të kenë nga energjia që lëshojnë në ambient kur hyn apo kur dalin edhe më ka funksionuar, e kam ndier dhe kam kuptuar deri tani. I besoj shumë energjisë dhe gjërave që ne tërheqim, pra çfarë kërkojmë deri diku e marrim her pas here. Mbaret se sa shumë e duam atë gjë. Dhe ti beson tek ato takimet në të cilët ndjen energji të mirë apo? Po, besoj shumë tek njerëzit që më japin energji të mirë dhe përpiqem të kem rreth meje sa më shumë të tillë. Domethënë, energji negative, do thoni ju kushdo energji negative vërdall, prandaj edhe her pas herë shkëputemi nga. Të Flori, prandaj më mban gjithmonë afër. Po, vetëm pozitivitet për të. Sidomos më gjejë asnjëherë kur vjen që zërat nga gjumi është
Mjalt, mjalt. Si që është dhe fjalla e radhës që unë kam përzjedhur. Pozitivitet është pak a shumë kjo që thash edhe për energjin, që dua që gjithë kohës të jem me njerëz që më ofrojnë pozitivitet, edhe unë përpiqem, edhe deri dikur në shoqërinë time njihem si njëri që kur janë të mërzitur shoqet apo shokët e mi, më telefonojnë apo duan që të marrin pak nga pozitiviteti që unë fal deri diku. Dhe nëse dikush e takon nga afër Ljesën, e kupton pse kjo fjalë që vjen tani, mirësi, sepse rrezaton shumë mirësi kjo vajzë. Faleminderit shumë, por e kam përzgjedhur për arsye se fatkeqësisht ka shumë pak njerëz që janë kanë mirësjellje apo kanë mirësi në ditët tona dhe duke qenë se kam vënë re këtë dhe të theksuar deri diku, do doja që të tërhiqeshim pak nga sjelljet arrogante, negative apo gjitha këto edhe të falin pak më tepër mirësi. Fakti e rritur në një tjetër kulturë, për sa kohë e rritur në Greqi, edhe ndryshe janë adoleshencat që mund të jenë krijuar në një vend tjetër dhe ndryshe në Shqipëri, këtu kemi të bëjmë pak me një adoleshencë të jo të shturur, por pak më agresive, është pak e vërtetë kam vënë re në fakt kur erdha, sepse siç thash, krijova shoqëri këtu, po gjithë shoqëria që kam krijuar janë ata që kanë ardhur nga Greqia, një cion se e kisha pak vështirë që të përshtatesha, nuk e di pse ndodh dhe duhet të kthehem pak te kjo pjesa e racizmit që nëse nuk e kam ndier në Greqi kur kam qenë dhe më komentonin shqiptarë, e kam ndier këtu. Kjo Grekja, që është kjo Grekja, edhe kjo Grekja. Po pra, po asnjë herë që se kam tentuar. Gjithse si varë se me ndonë gjithse cili. Dhe një fjalë tjetër e fundit, humor. Humor është mendoj një nga pikat e personalitetit që më karakterizon. Kam batutën gjithë gjithë kohës, tani varë se s'mund t'jemi... Jo, sa këtë nga ke për shumë për qëtë. Jo, të di këtu jo, por që në shëshëri time kam këtë që krijoj her pas here situata humoristike dhe është një nga pjesët e karakterit tim të mia që e di që e kam. Ke zgjedhur që ta jetosh jetën me humor, me batutë? Po, patjetër, duhet qeshim. Duhet qeshim sa më shumë gjatë përditshmërisë tonë. Dhe na vjen mirë që kemi një vajzë kaq solare. Faleminderit. Dhe mbi të gjitha që na ka treguar kaq sinqerisht për jetën e saj. Tani si funksionon gjatë verës, qëndron në Shqipëri apo kthehesh në Korfuz? Tani jam e varur nga puna, fatkeqësisht deri diku dhe kur kam ato pushimet e mia, shkoj në Korfuz, që më ka marrë shumë malli të shkoj sepse siç thash kjo pandemia na bëri të qëndrojmë mbyllur dhe me sipres kur të kem ato pushimet që shkoj. Prindërit të ndjekin vazhdimisht në ekran? Po, patjetër, janë fansat më të mëdhenj mendoj, të gjithë secilit prej nesh. Dhe kur e mbyllni emisionin? Jemi deri në fund të korrikut, jemi deri në fund të korrikut çdo ditë live. Jo, paska ngelur edhe pak ditë. Po. Transmetim, kështu që material keni boll për VIP-at tashmë sepse ka filluar shkollën. Po, fatmirësisht prodhojnë lajm gjatë gjithë kohës VIP-at tan edhe aty ku s'kanë ne nxjerrim mesajojmë, kështu që sa ti ka bër lajm edhe për mua, edhe për Florën, edhe flasim në gjatë gjithë kohës, kështu që na ndihni. Çfarë thua? Po pse s'u dëgjoj në fillim, ishim sjell ndryshe. Ne rikthehemi për pak me Ljesën së bashku me Florën këtu në Katërstinët, vetëm pas publicitetit. Jemi rikthyer dashur miq në Katërstinët. Kemi qenë deri tashmë me Ljesën, e cila na ka folur shumë për jetën e saj, na ka treguar detaje interesante, gjëra të cilat ne nuk i kemi ditur deri në këtë moment, por sigurisht fal sinqeritetit të saj, kemi arritur të kuptojmë më shumë nga jeta, mbi të gjitha për të shkuarën e saj kur ka lindur dhe jetuar në Greqi prej kaq shumë vitesh. Megjithatë, isha e sinqertë, besoj kaloj mesazhin. Po, patjetër. Megjithatë, kemi ende për të folur shumë detaje të tjera me Ljesën, kemi mbi të gjitha 4 objekte për të folur, 4 objekte në etapa të ndryshme të jetës saj, ku ajo do të na zbulojë se çfarë simbolizojnë ata. Kështu që Ljesa, është rradha jote për të na folur për këtë makinën lodër. Makina lodër, se nuk mund sjellja makinën time këtu. Ah, okay. Në fakt, vitin e kaluar, verën e kaluar, kisha 25 vjetorin dhe prindrit e mi së bashku me motrën kishin menduar që do ma bënin surprizë një makinë. Unë as nuk e kisha kuptuar fare gjatë gjithë kohës që ato kanë qenë në komunikim me njëri tjetrin, kishin provuar makina, motra shkonte provonte zgjidhje të ngjyra kështu me radhë. Po do të bënin dhurat makinën e parë në jetë apo të parën? Të parën në jetë, se ka marr pak vonë patentën. Jam edhe tip kështu frikacake pak, kështu që nuk e kisha marr atë guximin. Ishim duke festuar ditën time në jug të Shqipërisë dhe Kiara së bashku me motrën time erdhe me makinën time. Unë as fare zero, as se kuptova, se më thanë që i kishim marrë me qira, as ishte prish makina Kiarës.
histori që ato kishin në sajuar me njëra tjetra. Dhe emocionova pa fund kër e pash të fakte dhe ka që një surpriz që edhe mbaj mënd shumë gjatë njëtën tipi, se nuk e prisja asë më kishe shkuar fare në mëndje. A më thënë ishte makina të derdi dhurat, ti e pe, por nuk mund të i hipje të të ngrisja. Ato brënda të makina kishe vendosur një buqet me lule dhe unë hapa derën, mora lulet, falem deri shumë, me ndovë se më kishin se lule dhe asë më shkon të mëndje që makina ishte imja. Sa vite u bëta shme që ti e një shofer e mirë fill? Në bëj në shtator një vit. Shto që freskët e re, a dhe një tregot të detajet, a një saj gjoba ke marrë deri në këto moment? Gjoba ka marrë kryesisht për parkim të gabuar, në përlagje që nuk e di leo s'lejohet, por që jam e kujdesshme si natyrë në përgjësi dhe ndoshta kjo më ka ndihmuar që mos marrë dhe ai shumë gjoba. Oke, po kështu e ke para mbrapa me sensor, kështu me parkimi si? Jo, hap derën, shof distancë. Që nga shofer dhe vjetë, mos më dojë që këte dhe kokën mbrapa kështu. Po, koka për hap e derën, shof distancën që kam nga makina tjetër kur nuk e dalë e dhët nga pasqyra. Ndjesh rratë, kam përshtypjen që je përshtatur, është rratë në trafiku nuk mund ndjesh. Se nëse mëson t'i japësh makinës në Tiranë, mund t'i japësh kudo. Super fare, me kaq i vëm pikën. Shkojmë në objektin e radhës, për të parë se ç'është kjo... Në fakt, është për të marrë plurat. Për të marrë plurat. është ajo që merr plurat. Emrin asun. Jam një njeri fiksuar me pastërtin. Do me thënë, ku më humbë, ku më gjenë mua, jam ose duke pastruar ndo një gjë, ose duke larë banjen, ose duke fshirë me fshesë korendi, jam shumë. Vërtet, për si ka mund të jetë e grosere? Nuk e di, e kam shumë të fiksuar, ka të bëjt në është të shënjë horoskopit. Jam virgjëreshe dhe virgjëreshat kështu jemi si natyrë. Jeni të kujdesshme. Të kujdesshme shumë. Në fakt, do të ishte një fshesë korendi këtu, se është aksesori imi preferuar. Realisht mund të rajim me thotë nëse fshesët e korendit do t'ishin tifusje në qantë. Do kishin emër, do kishin emër në qantë. Përveç të kësaj, nëse do mund të amere me vete në qantë, do t'a kishin gjithmonë në kudo që shkonë. Jam realisht me fiksuar. Si ka mundësi, kështu ke qenë që vogël, apo t'ka fillu? Jo, në adoleshencë nuk e kisha i shumë, me thënë të drejtëm, që mami në nga të smonë të hëshko bëjta një punë të ande, për këte e pastratë më tënde, por tani e ndi shumë. Ndo duke u rritur, nuk funksionojnë dot në një ambient që nuk është i organizuar dhe i pastruar. Qërentojmë, nuk e dirë se. Do më thënë, kur gjitha shoqet e tua da, dalin, festojnë, pinda një gotë verë, ti... Pikërisht, unë fundjavën e kam të në shku në shpinë. Përtet, wow, po të qenë një gotë për shpinë, ma. Po, jam, ma. Ore, qumë në të gjonë, jo? Të më këmë bithire kote, se ndoshta ti e kemë bjullur këtë pjesë. Por që je, pa, jam shumë fiksuar me pas tërti. E kuptava. Shkojmë në objektin e radhës, i cili... Arë kursimi. Në familjen time, mund të temi se jam i vetëmi person që kursen. Edhe kursej ndoshta edhe pak në nivellet e tepruara, por që e di rëndësinë e kurse e vlerën edhe kursej. Jam realisht një nga ato persona që kursejnë shumë edhe duan që gjërat e veta t'i blejnë vetë edhe përveç makinës që ndihmoj babi, por që po. Jam shumë kursimtare. Tani, më tërgo pak nivelin e kursimit, se edhe kursimi ka nivele. Je nga ato vajzat që kursen vetëm lekët e hekurit, apo edhe nga ato që kursen dhe të letrës? Varet nga bugjeti. Nëse është mundësia që të kursen dhe të letrës se jo, por që në fillim më kujtohet se më erdhi tani një histori kur motra ime ka ardhur edhe ajo për shkollën e lartë në Tiranë. Edhe zakonisht i mbaja unë lekët, si më e madhja, që okej, okay, na nisin të shtëpisë lekat herë dhe i mbaja unë. Çfarë do bësh? I thoja unë sot, po thoshtë ja të dalë, do i kënë shkollë, do për një kafe, okej, të duan, 2500 lek, urdhëra, meri, mos guzo të kërkosh më demë më të shmën, dhe thoshtë, po si mund t'i e shkaj që e fiksuar, por nuk e di e kam këtë pjesë, se kam ti vazhdojnë edhe, i shtonë pik vetës me këto që po thua, dhe më thënë, kursimtare po, pastërtore po. Ma gjëra kur t'arima të pitoj fare. Tani, me që se jemi të kjo pjesa e kursimit, duhet të flasim pak rreth punës tënde dhe punës tënde në televizion. Domethënë, ke nisur një karrierë shumë të mirë, po e ke nisur praktikisht nga emisionet rinore dhe je duke u ngritur gradualisht. Gradualisht. Gjithmonë ka pasur një fillim dhe fillimi ka qenë shumë i vështirë, kam përshtypjen. Në fakt, ne... Flasim për financat. Po, edhe këtu duhet të ndalesha në fakt, sepse grupi që kemi qenë në fillim, u bë ajo prova për para se të dilim në transmitim, ku ne mësonim shumë në prapaskenë, bënim provat të ndryshme, dhe ne ishim të gatshëm që për qefin e madh që kishim për televizionat dhe për ju, ta bënim dhe palek. Dhe kishim shumë dëshirë për ta provuar, dhe më pas, pa tjetër që erdhi edhe pjesa e pagesës. Dhe sigurisht, kur
të shohin kështu të ri dhe të sapo le të themi diplomuar, shohin në treg, sigurisht që gjithë televizionet synojnë pagesa sa më të ulta. Po, je ndjerë vlerësuar në vendin ku ke shkuar? Në disa po, në disa jo, por është edhe kjo që the ti, që kur janë në fillimet e tua, duan të marrin sa më shumë nga ty dhe nga vetja të japin pagu bëhet fjalë për pagesën, por që më ka shërbyer mua, mendoj për të rritur avash-avash gradualisht në televizion. Zakonisht ju të rinjt që të paktën dilin në ekranë, jeni ëndra e adoleshentëve të arçëm ose të ati brezit. Dhe sigurisht që kur i shohin në ekran thonë ato doja të isha dhe unë kështu. Por ama nuk është gjithmonë e vërtetë ajo që shikon, të paktën shikon nga ekrani. Sigurisht që ti nuk do më tregosh rrogën tënde më të lartë, po më të ultën do ma thuash ndoshta sa e ke pasur. Në televizion më e ulta ka qenë tek 400 mijë lekë. Ok, ke pasur mbi mesatar. Mbi mesatar, po, 400.000 lekë ka qenë. Ok, mund të themi që i ke qenë në një fillim të mbarë. Kam qenë mirë, kam qenë mirë. Edhe pse është kjo pjesa që në fillim, pra aq kohë sa ishte pjesa e pasionit më tepër, ajo pjesa e financës ishte për. Nuk të bënte përshtypje mjaft si ta bëj. Jo, na dukej kështu, realisht donim thjesht ta bënim në fillim. Shumë bukur. Mirë, do të kalojmë tashmë tek objekti i fundit, i cili me siguri që ka shumë vlerë përderisa mund të jetë edhe i fundit. Po, ka edhe vlerë emocionale për mua. Në fakt, është një nga pikturat që ka realizuar gjyshi im. Gjyshi im ka qenë piktor, ka mbaruar tek liceu këtu në Tiranë, më pas ka punuar si mësues në Elbasan për pikturën dhe më pas ka qenë tek reparti i pikturës në Elbasan. Kemi shumë piktura të tij në shtëpinë tonë. Shtëpia në Elbasan është mbushur në çdo ambient me piktura të gjyshit. I pëlqente shumë që të bënte këto peizazhet që kanë të bëjnë, siç mund ta shohim Elbasanin, këtu është një nga rrugicat e Kalas. Dhe siç thash, duke qenë se gjithë kohës jemi mësuar që t'i shohim dhe t'i kemi, nuk mund ta mendoja veten që t'isha në një shtëpi me motrën apo me dikë tjetër dhe pa patur pikturat e gjyshit në ambient. Sigurisht ke zgjedhur njërin prej tyre dhe jam i bindur që duhet të kesh disa. Kam pafund në fakt, ai ka realizuar shumë piktura gjatë karrierës së tij artistike dhe ka shumë vepra të artit që fatkeqësisht shumë artistë i qëndrojnë në përbodrume, i zë pluri, mëri manga dhe të pak. Ke marrë diçka nga gjyshi, nga talenti që i ka pasur? Jo, vllai im, babi në fakt, është ai që ka marrë talentin e gjyshit në pikturë, por që nuk e zhvilloi më tej dhe më pas vllai nga gjyshi dhe nga babi. Okej, okay, mirë. Ka ardhur momenti që në këto 3 minuta që na kanë mbetur, ne të bëjmë pak tash theme bashkë. Po. Do të flasësh pak tani për emisionin, edhe për VIP-at. Do të thuash për shembull kush ka qenë VIP-i që jo ka bërë jetën më të vështirë dhe që keni pritur aq shumë për të ardhur në studio. Nëse flasim për emisionin ku jam tani me Arditin, ishte episodi i parë që ne do ta nisnim programin dhe kemi patur të ftuar Gent Fatalin, ai që do të hapte si parin e emisionit. Gendi nuk erdhi kurrë. Më saktë erdhi, por kishte shkuar në një televizion tjetër afër, sepse mendoj se ishim atje. Ne po e prisim, ne jemi live, koha kaloi dhe si thash Genti nuk erdhi kurrë. Seriozisht, po sigurisht ju folët, pastaj ai ju kërkoi falje. Po, patjetër, realizojmë edhe një foto më pas për të parë që Genti erdhi, por nuk u transmetua. Për të bindur dhe drejtorin në fund fundit të televizionit, dhe që ne e kishim ftuar, por nuk e. Por që gjë që ndodhen kur jeni live, kështu justifikojmë veten. E kuptoj, po në raport me VIP-at kam përshtypjen që fjala VIP është fjalë e madhe për VIP-at tan sepse bën gjithmonë më të vështirë. Personazh publik. Personazh publik bën gjithmonë më të vështirë dhe të pamenaxhueshëm kur vjen puna për të punuar. Në fakt e kam bënë re këtë gjë se kam patur mundësinë të intervistoj Bebe Rexhën, James Arthur, Eleni Foureiron kur kanë ardhur në Shqipëri dhe nuk e kam ndier atë lloj rehatie me VIP-at shqiptar kur kam intervistuar ata. Për shembull, emrat ndërkombëtar nuk të thon asnjëherë çfarë pyetësh do mbësh, për çfarë do mpyesësh. Normalisht intervista do të rrjedhin aty. Si vetëm në sot që nuk kërkove pyetje të ndërkombëtare, internacionale. Ndërsa këtu në Shqipëri, më nis pak pyetjet. Do shoh pak për çfarë do flasim. Ma hiq pak këtë pyetje se s'dua të flas për këtë se jap rëndësi. Domethënë kanë pak këtë pjesë, nuk e di pse. Ndoshta siç tham dhe pak më herët varet nga mënyra se si jemi rritur nga shoqëria që komentohemi dhe komentojmë shumë njëri tjetrin, por që nuk e kam ndier tek tuaj. Dhe sigurisht që mos të fusim të gjithë në një thes. Jo. Ka edhe personazhe që janë shumë të rehatshëm për të punuar dhe ti. Po fisja në përgjithësi. Dhe ti mund të ndash dy syresh prej tyre, për shembull, domethënë një personazh VIP që ke punuar
që është i rehatshëm në intervista? Alban Skënderaj është një nga emrat që kam patur mundësinë të intervistoja. Ledri, gjithashtu edhe ai aspa komplekse shumë sportiv. Ta një të familjarët, po, në quna familjarët. Kam bërë intervist me këta dhe kam qenë shumë rehat. Se ti tani s'po kujtoni se kam realizuar disa edhe s'di këtë bëqe. Mirë, mjaftojnë këta dy që na tërgove, ishin mjaftushëm për të bindur që qunat familjarë janë gjithmonë. Po, janë më serios, më komod. Megjithatë, na ke dhënë një intervistë shumë të këndshme deri tani, kemi zbuluar shumë, sigurisht kemi akoma për zbuluar në pjesën e tretë të fundit të emisionit së bashku, por jo përpara se sa të dëgjojmë Marcelën me një super këngë. Do ta ndezi sikur më parë. Do kërcejmë tani. Okay. Unë nuk e di je rahat me taka për të kërcyer, por unë faktin e kam ndarë mendjen. Mirë, okay. Të ftojmë shkojmë bashkë në kuzhinë dhe ndjekim Marcelën me një super këngë nga Ricky Martin. Shkojmë bashkë. Po të ka shpërthyer. Po që hidhi edhe ti spanjoll që mi. Po, ndi që hapat e Marcelës. Të kap ritmi të kap, unë shoh këtu kuzhinën plot. Kuzhina plot dhe na ka çuar në disa shije. Po, në disa tani, shije. Tani ti do të ishe interesante në shije sepse ke jetuar në dy vende të ndryshme. Mm-hmm. Edhe njëkohësisht një vend me kultura të ndryshuara, se në Greqi besoj prindërit e tu të kanë gatuar edhe. Po, patjetër në shqiptare. Ka tavkosi sa duash në shtëpi. Por Souvlaki, më qenë se përmëndëm Greqin, da në më pak të Souvlaki, kala, kala. Që ju lutëm do me thërë, për hani së thashe, se ne që kemi e duar në Greqin, mos e hani me pirun, ato patatet, apo shë, si është kafshojnë i direkt, sa ashtu hajë së thashe, ashtu shë jo. Po ashtu bësh, Pa, ti pra ka në zë. A ti pra ka në zë. Edhe mund të bëjmë të sforcë që të hamë pa pirun, se njemi njerës të dukuar. Po edhe ti suflashen pa kokë lamishin brënda. Shiko, jam vegetariane në fakt, edhe sa erë që shkoj për rësi suflashe dhe theksoj pa mish, më thonë,
të dashur. Po, dhe i bjedash bukën edhe pasat. Po, të shtremët kërë thua pa mishë? Ka nevojt sa kokë la mishë i brëndë. Jo, jo, e është haqë shish me pa mishë se është ju se më mëndje. Do të provoni. Do të provoni herë pasaj. Do të provojmë pasaj se tani do bëshë me keqapë. Por më shpigot diçka. Pse quhet suflaqe? Sepse këtu në Shqipëri ne paragjykojmë, ose jo, nuk e paragjykojmë fare, nuk e dim se quhet suflaqe. Suflaqi është prej as, ke pasur ai shkopi kebab që e njohim ndryshe këtu, ne kemi quhet suflaqi. Ne kemi shish kebab. Shish kebab gjithë është suflaqi, që zakonisht tek pitja, futet të mishi, tërhiqet shkopi edhe lihet. Po tani e bëjnë edhe me ato aparatin e mishkërirës, kështu që kam shkuar një dy herë për pushim, kam porosit suflaqe, kam sjell shish kebab. Po pra, ke thënë suflaqi ti edhe kam. Ose do të themu që të sjellë një pita gjiro. Ah, e la, pita gjiro. O, që suflaki, pita gjiro, ne. E kështu, bëna e shojmë edhe shije, të themi kështu. Më njënë shqiptar. Të vërtet, bëreku për shëdi nga këtu që të kemi. Po, nga këtu, kërësisht, bërek me shep me domate, është i preferuar e im. Mami e ka gatuar kër kam shënë në shtëpia tje në Korfuz, dhe është një nga bëreshe që unë nuk rezistoj dot. Jo se rezistoj dot bëresheve tjera, se njëhem ndryshe si njëri u brum, unë ku ka brumra jam e para, por është një nga pjatat që si rezistoj dot. Imagino ta kishe mamin dhe nga Korça, për shumë të dhe. E kam e origin nga Korça, mamin. Po mamin jo dhe i qaka bëreku me qepe do në të të nërë. Po pra, i qanë. Po ti vetë si ke mardhënjen me gatimin? Jo shumë të mira në fakt, edhe kur nuk më ndimoj karantina, besoj që nuk kam shpresë si një kuzhinjere mirë, por që gatuan motra ime, i qanë, edhe e kam zgjidhur problemin. Tani, si mund të kishim liesën e rritur në një ishu në mes të detit, edhe mos të kishim pastaj produkte... Pastave fruta deti, po pa tjetër, që hajnë edhe shiojnë në brato tavernat në valet e detit. Si i thonë në greqisht makaronave? Makaronja me thalasina, me fruta deti. Makaronja, po që e në gjasht. Nuk e ditë sa të gjojë greqisht e mbjenë them klaro. Klaro kësi. Klaro, ne. Po, nga Riki Martin, nuk e se më kam bëjtur të klaro, klaro kësi. Por që po, është një nga pjatët e mija të preferuara, sepse si qëta është duke konsumojmë. Ishin pra marë produktet e detit. Tani, ndalojmë pak të kjo pjesë, se nuk gjejmë shumë personajës zakonisht që nuk konsumojnë mish ose janë vegan. Pse ke zgjedhur ti jesh peskotariane? Peskotarian, sepse në fakt... Si? Peskotarian, që mund. Peskotarian, klaro. Ja, peskotarian. Klaro, vështu. Klaro, klaro. Po thoja, nuk më ka shijuar ndo njëherë mishin, nuk është se kam patur shumë qef për të konsumuar. Dhe produktet e detit i kam qef, fakti pas taj që jam rritur në det, i kemi konsumuar gjithë kohës, edhe pra ne është një nga përre mjetë preferuar. Kush ka ditë lindjen? Oljesa, kush ka ditë lindjen? Askush. Ti kur e ke ditë lindjen? Unë kam 29 gusht ditë lindjen, në fakt, nuk e kam akoma, kam kohë. Afër, po, por që jam njëri që vdes për ëmbëlsira. Nëse do më kërkonin të zgjidhjen, jetën time ta vazhdoja me të ëmbla apo të kripura dhe vazhdoja me të ëmbla. Po ti shumë mirë dukesh nga forma, pse thonë që kush ka ëmbëlsira? U shkonë bi peshë. Pëse di, në fakt, o të bitë e këtërojnë. O të orti një për këtërojnë. Ska unë kërso, ambesirat nuk kuptojnë ma asë gjëmë. Ma mbaj pak liesën e mua besë sa dha presë në mërse da. Liesa e dashur, kishëm sot edhe kjarën. Flore, të lutëm atë pjesën me cokolatë. Këtë do të të? Rëve për Marsella. Edhe kjara gjithashtu nuk e kishë raportin e mirë me gatimin. Tani si bëhet, ju takojnë të gjithë bashkë pas një orare dhe filloni ani gjëra këshu fast food e gjëra? Jo, jo, ne takojemi dhe motra ime gatuan. Gatuan për gjithë. Mo i lesa se ajo... Që më keni me fatë. Kjara tha që unë ftoj mikeshat e mija për dark, të shpje ime për verë. A jeti nga këto gocat që të ftonë Kjara? Kam nevoje për të ftu fare, unë shkoj aty edhe presim atë tjere që ftonë. Prezentohesh direkte. Shkoj vetë. Ma dhe mirë që s'kam në rëqeles këshu, rezervë tipin. Do njëri tort? Po pa tjetër, më nuk besoj se... Ma ishtë vogla se i ke bërti ato... Dhe gjo, ti i lije se kërkë pjesë do këtë me qokolatë, zhjo di Marsella? Po, jo, je pja Marsella sa të, se mos i hymë në pjesë. Në pjesë, pra, exakt. Ndërko, ne me këtë finale, të themi kështu, të ëmbër... Ala grande! Me torë, një finale shumë të mirë, ja kështu i duam në tëftuarit, që të në vinë me torë të me gjëra. Me kështu, me ëmbëlsirë dhe me busqeshje, ne ju japim natën e mirë, falenderojmë shumë Liesën që ishte sot me ne në katër stinët. Me doham bashkë këtu Liesën. Okej, super. Si Tomi dhe Gjeri e bëmë, që jam bajtë madhë me vendim. Mua me të kujtojmë me të copat të vogla, këta vazhdojmë me tortën të tërë bashkë, dhe ne do shjemi gjithmonë në të njëtën orë, në të njëtën ditë, në Radio Televizionin Shqiptar, me katër stinët.
E dashur dhe sa ishte shumë kënaqësim. Shumë faleminderit që bashkove sonte me ne. Ama Flori, mirë. Mirë Flori. Unë nuk e di. Më vjen shumë keq që ti duash vetëm dy copa me telefon. Po kush e di deri në fund se të gjithë do ta marrësh ti? Shumë mirë. Super.